Mirëmbrëma, mirëmbrëma miqtë të Antena Televizion. Mirëmbrëma miqtë të emisionit Flashback. Sonte kam të ftuar Claudia Rotanin, por mike e futbollit edhe njëkohësisht kapiteni e skuadrës së Jubandanjës. Claudia, mirë se vjen. Mirëmbrëma se të bekteshi, faleminderit edhe për ftesën. Jam shumë e nderuar që jam këtu. Po kemi qenë një herë në emision se kemi komentuar bashkë para 2 vjetësh, nuk e di kur ishte, se kujtohet tash, po para 2 vjetësh do të qenë. Kampionatin. Dhe ishte pikërisht kjo lloj studio që tash është këtu Flashbacku. Por tash vjen si një futbolliste, si një kapiteni skuadrës, si një vajzë që ke sa të duash të tregosh nëpërmjet emisionit tim edhe për jetën, edhe për futbollin, edhe për shoqet edhe shokët, edhe për shkollën, edhe për familjen e për gjitha. Kështu që pa pasur hyjme të mëdha, po nisi më një herë me këtë, nuk dija pa sheftia të vajzën aty me pemën e vitit 3 dhe me atë pupacin, çfarë është ai që ke dorë? Një majmun. Në fakt kur e shoh vetin tash, edhe kur shoh atë foto, a jam unë thamë aty apo si jam unë se? A fmi i mirë, ë? Duke sa më pjenë më bukur atëherë. Shumë e mirë, të gjithë veqet janë të mirë, po ajo shumë e mirë aty, shumë e qeshur. Gjithmonë fotografi e qeshur, Claudia, apo një herë edhe? Në fakt, edhe tesh më dhe në rejtë dhe më thanë busqeshen, kam kërë një fmi shumë, kam bo tjertë me qeshë shumë, dhe më thanë, i kam bo, kur unë kam nejë me ta, i kam bo atë lumë tonë, dhe më thanë, më kanë thanë që kam pas një femiri po këtë ndirin 5 vjeqe, shumë e shkathë, shumë e levishme, dhe, por asë i hesë kam kërë si djallë, që dhe më thanë, gjithmonë kam rujtë atë vajzë e shkathë, edhe atë majmunin nuk e kam hek asnjë herë për i dorë, ka kënë ma kishte blejt gjyshi atë, dhe e kam rrujt kështo, si thesar. Në fakt, me po fotën për gjithësi, ka kënë kur kena pas fesët e krishtlindjeve, dhe shife si ka nërshu koha, dhe me thonë këte që janë komplet nërishe, normal. Me pema artificiale, me gjonat, atje ka kënë një brell. Ja, ishtë naturale. Po, kënë naturale, me pamuk që në këte drejtim ka nërshu për keqë, është naturale. Pa nese, të shi artificiale do tjetë. Në përgjithsi, po ta kesh një brell natural, fillojnë e thonë, o, kesh ku pemen. Por, gjithsesi, ashtu i kemi pas pemet. Ka një në anë. Dhe një farë kohë, dhe më thonë, dhe në kohën të anë, kur ke qenë e vogël ashtu. Shiko, Claudia, të shi që je në këtë mosh, ti nuk je shumë e madhe, sigurisht je edhe të një, por, ke të shi në herë të kthesh në këtë kohë? Jo vetëm thjesht moshën, por dhe kohën. Ke të shi të kthesh në atë kohë? Në fakt, unë mund të cilëse e vedin, pavarësi se unë jam në këtë mosh sot, unë gjithmonë kam këtë fëmijë brenda meje. A ç'o je, e ke fëmijë brenda, je ekziston. Nuk e konsideroj një herë vetin kështu e rritur. Ndoshta me disa koncepte po, por gjithmonë kam këtë fëmijë gjithmonë mendoj ta ruaj gjithmonë brenda vetit. Po kjo është një nga mrekullitë që ka njeriu në fakt. Të gjithë e kanë nga edhe mjafton që ta kenë edhe të mirë, domethënë të jetë fëmijë mirë, me të thënë drejtën. Ata që e humbin këtë fëmijë, Claudia, pastaj ka një shansë të keqë, nuk mund të konsiderohet njerës kaq të mirë. Kur humë fëmin, të pa fajshmërin, po themi, kur humë pikrisht atë moshë. Pa kam pas dhe fatin që jam rritë me shumë dashni, së më kam mungu asë një herë, edhe nështë apraneja jam kështu e busqeshën, mundohem mi dhonë tjerve dashni, si kur marrë dhe me dhonë. Normal, pa diskutim. Edhe ishtë një e mjerë që vazhda në rritet e rritet, po metet po e një. Smi më në rritet. Normal, pa tjetër. Erman, kalim këtë tjetër, se ka fotot bukra, sa të duash është të shimë. O, së sërë. Sa të bukra, jo. Këto jë njerëzit e mi, që më kanë qëqnu femininë temë, edhe më kanë bëhatë më të bukër. Në fakt e janë fëmijë të lagjës. Lagjës, normal. Lagja jeme. Normal. Në fakt, unë kam pasë dhe një fat nuk e di, a mund të aqyj fat, por në aqyj fat. Që jam rritë në fshat, edhe vazhdej në është atje në fshat. Se mos të aqyj fat, për qërësyje? Ok, është fakt. Mëse ki, këto në këte emision, këto loj paragjykimesh nuk pranohen. Ok. Ti ndaloj. Ok. Është fat edhe fat i malë. Po, se përse. Unë se kam pasë atë fat. Kam pasë fat, dakord në regull që se nuk du të atë nërpres idejen. Që pëllinin një vend në qendër të Tiranës kam linë. Nuk kam pas fatin për me linë dhe për më rritë në një mregullit t'ilë.
Të shi e lirë, do shdo që, shi se shok të mirë ke. Të në shok të mi, edhe dhe me thënë kushit e mi, që kam kalu femërin super të bukur, lojna që kena bo, edhe jam shumë e lumë dhe që kena jetuat kohen po internet. Normal. Që që se së në kam mos dhoti me të atëherë. Kjo është një nga mrekullit e tjeta, e dyta batut e bukur që më thu. Është një moment që rritesh pa internetin, dhe më thonë ju keni komuniku me njëri tjetrin në live. Kena pas mundësi, për shembull, në pa mundësi, dhe më thonë dhe një gjojt, ne kena shpik idet. Atë, e kjo foto, ja, ka keni një koncert që kena zhvillu të shpia jenë. Keni dhe në koncert atë? Koncert. Shof që ka dhe një... Një mrapa gëzuar 2007, në kërë ishim, dhe më thonë edhe... Këto ishim print tonë, një organizoshim një fest vogël, me lek që im lashim, një kërkoshim print dhe, edhe... Kishit bërë dhe skenet edhe festimin. Kena kenë fmit po fajshëm, dhe më thënë, kena dhëru shumë dashni, kena lujt lojna, nuk në kanë pas, dhe më thënë, familjas kështu, si thëmë në kasa vetë që me në lanë, dhe më thënë, e për lagje, sepse kena bërë lojna, si thëmë, lojna të nërshme, lojna të mija që edukojnë, që edukojnë. Po normalisht edhe edukative, pa tjetër. Lojna të mija të preferu më atëherë kanë kenë, dhe më thënë, që bëtë e fjallë për shpejtësin. Më konsideru gjithmonë atëherë si tip shumë i shpejtë, që do mos lua një shkri, për lua e preferu me në që ose mund të njohi ndi kush të tope kuki, ishte e loja, si hapa do lapa, për ishte me top. Me top. Dhe gjithmonë isha e fundit, se të mi pështuje, normal, pa tjetër. Po qërë tip, mje skenografinë e mora vesh, po kështu çfarë show ti jepshit? Në më recitoni, të këndoni, çfarë? Po, për shembull dikush e un në fakt bosha skenari. Për shembull, ai është edhe skenaristi, ha? Skenariste. Edhe nuk e di se si kena bërë ta ide për mikrofon, a zot kishim një mikrofon vogël me kaseta atëherë. Edhe domethënë ftojm filanin edhe këndon këtë këngë, domethënë ka kenë shumë e larmish me gjithë të show që kena bo, prindu knaqin me ne. Në qëfë se këtë shirë mund jetush edhe emrat, e? Pa, pa tjetër. Janë gjithë këtu, apo dikush mund jetë edhe jashtë? Vëtëm unë duke... Kemet këtu. Në fakt, ajo ati me të blu është Jurgena, është dhe Vajza Ars, aty me të shile jam unë, tjetëra është Desara, të dyja kanë, dhe me thënë, nga një fmi, vogël, e jo me të bardë aty është motra jeme, e këtë tjetëra Gjeronina, që vazhden studimet në Austri. Poshtë me të kuqa është Gertruda, jo vazhden me studime. Edhe dhe më thane, kam aty afer shpijet. është vaj jem, këmet Rose, djali artës tjetër Lorenzo, Jorgi dhe Geraldi. Ta dhe më thane, kanë kenë paketa jeme e feminis. Pa tjetër. Edhe kjo, nuk është kur gjatë tjetër, vetëm se një femiri e lumëtur. Shumë e lumëtën. Shumë e lumëtën. Nuk e ditë, më thonë, unë prep, unë pas njajtit, ata të lagje, unë prep... A nuk i ndronë, ja. Nuk i prepë, unë prep kësha lujtë. Edhe je. Po s'kam me kene lujtë, është. Po shiko sa nostalgjike është, qërë mregullijet është, pra ne them që duhet jetu koha, sa ma instik... Në mënyrë intensive, por edhe në mënyrë instiktive. Edhe pa, nga herë, Klaudia, edhe pa javu menë nga herë. Sepse kam frikë se pastaj penohesh për gjana që edhe si përnë ose o dhe që mund t'i bësh që mendon. Fakt se kam një histori që një person 30 vjeç, në fakt e kishin lënë fëmija myllën gjithmonë, edhe kur a bo 30 vjeç, ka po kështu të lujtë fëmi, e ka shku me lujtë, dhe me thanë... Normal, do t'i plëcoj një mosh tjetër. Po kjo është një farë mënyrë edhe filozofike, kjo duhet mu pranu, duhet me jetu jetën. Një histori, na kishin një fush futbolit, dhe me thanë edhe kur shku më lasë shima të bashk me këta, heroj të mi, edhe kishim edhe një vend, një cep aty, një vend që gjithmonë kena lënë këpucë, se nuk kishin e lezet, pa prejkë bari, dhe me thanë, zbathën. Gjithmonë edhe në shkoshim aty e këfusha të lamë, të pastrumë, kur shkoshim shpi, së në njëshin mamë, prejnë bari dhe shimë bërë zi. E të bukra, në të bukra, jasë zakonisht bukra. Kalujem këtë jetër, Armal. Kishe dëshirë që t'i vendosi këto? Po. Papet e baletit. Në fakt, kjo më kujton shumë gjana, se në fakt, deri në moshen 13 vjeqe, unë isha e vendosun, ose më mi me thonë atëherë,
gjithë kanë ke pyetë se në moshë të eme, thoshin, që dhe më bakur të rritesh, ishte ajo, ose mësuse, ose balerin. To kanë kenë dy gjonat për vajza, si dhe mas. Po la unë një shtë ishte, dhe më hanë, për në fakt kisha dhe kështo dhënti të pjesa baletit. Si më... Isha elastike, isha e shpejt, normalisht. Nuk e disa shumë hope e kam pas, po e performon. Qartë, po, normal, normal. Edhe, këtë nga kënë të shira jeme, që mu bollë, me në teme, planet e mija ishin që një dit du të bësha balerinë e sukseshme. Por, fati, nuk ishte atë, fa dhe ma mirë që si ishte, në fakt. Jo, mund t'ishe edhe një balerinë shumë e mirë. Balerinë e mirë, dhe me thënë trupi kështu, trupi... pa muskoj, edhe... Atë... I kanë muskët e tyre edhe ato, balerina është një mërkullie e zakonshme. Nështë anështë është një guxim, do të bisedojmë edhe më vonë, një guxim nga veni i mërkullushëm ku i e tidi, që i kanë zjerë pikrish për atë që atë mërkulli që do bisedojmë sot për futbolin. Për do kishte nështë... qenë edhe kjo një mërkulli, si kur të dilte... Nështë atë ajo familja jeme, një ditë kur të kërë, nështë ato fëmijë dhe një, mund të andra, të djetë andra e mamës dhe. Normal. Por në fakt edhe veni ku kam jetu, sepse unë jam rritë edhe, dhe me thënë, kisha ka pasë... Kanëm këtë tjetra, Ermal. Po, kisha ka pasë një kontribut shumë të mirë, dhe me thënë, je vetëm të onë, po të fëmijë. Pikrisht kjo është. Këto është kisha ranzave veni ku unë jetoj. Ka pas një kontribut shumë të vleshëm për mu, sepse mërgeshat, prisa që ishin atë, organizoshin aktivitete. A dhe me thonë, unë s'kam blonë asë një aktivitet pa marë pjesë. Aktivitetet ishin shumë të larmishme, kam kena dhe të kori kishë, dhe me thonë, organizoshim aktivitete për një aktivitet caktume dhe unë mërsha pjesë edhe si këngëtare, edhe si bosha dhe koreografit për disa akcime. Edhe të më hanë lojnat nërishme, aty në është ta dhe të këllojnat që kena bon zhvillu, aty më në e kam njoftë ohën vedin se ka si laon anoj dhe më thanë ma shumë. Normal. Por në fakt jam shumë mirë njohë se venitem, edhe mërgesha dhe prifte që kanë kena të herë dhe janë, që bojnë një punë shumë të mirë për edukimin e fëmive, edhe aktivitetet që ata bojnë. Pa tjetër, Claudia, dhe më në pytja është e tilë të shimë. Është e vërtet që i ke qene vogël edhe i rrit në një mjedis t'il, por, shiko Claudia, pjesa shoqërore e një mardhane me religionin, e sidomos po themi në zonën tënde me kishën, me mërgeshat, me religionin në përgjithsi, religionin katolik, në aspektin social, ti, në kohën e sotme, jo, kur qenë e vogël, unë për tishe e vogël nuk të bëja këtë pytje, për të një madhe, mundë me e bëja. Është impact i cili me të vërtete ka transformuar, apo ka qenë edhe fertil, dhe më thamë pjellor veni, apo janë të dyja bashkë, edhe veni ka qenë pjellor, edhe i adoptushëm në këtë drejtim, por edhe kisha, prifti, mërgeshat, e gjitha e shoqëri, kanë vepru në mënyrë tilë për të nxjerrë këtë loj komuniteti ose këtë loj vendin, në këtë loj lartësie. Në fakt, mund të konsideroj edhe unë fatë, sepse alë vëna tia nuk ashtë nusha se batë, dhe me thonë si ashtë batë e familia jonë, sepse po të shkosh diku tjera. Pa tjetër dhe ke familit e tjera, një të gjanë batë, pa tjetër, pa diskutim. Po, nushta, jo si kur e kena bona, nushta ishte edhe ardhja e prisa, nushta se përne kena postët e prisa italian. Dhe me thonë kultura, a ne nushta kanë prudë dhe me thonë... Eksperienca ma e madhe, ose mënyrat, mënyrat e... Po, e kanë organizu dhe me thonë këto lojët, organizoshin oratore, gjana. Por, kur jam kënë fmi, unë dhe me thonë jam rritë me disa oratore më të mlaj, dhe me thonë, animator më të mlaj. Sët, unë bajt njajtë në gjana. Normal. Me fmi tjerë, sepse du që të... Alla ata të përjetu në të gjana që unë kam përjetu. Në fakt, edhe vendi ka kënë shumë kultivus në të gjana, sepse... Nuk ka se e kena kërkuna, po dhe e kanë bërë dikush tjetë për ne. A na kena kënë gashim se ka kënë femiria vetë ashto. Normal, na kena dosht lojen. Pra ka qenë, ka qenë edhe vene e fertile. Shiko, është kjo, është një mrekulli, sepse kur të lasin për futbolin, pastaj, prap edhe ky fenomen, ose kjo form, ose kjo gjaci, për cilin po flasim të shi, nuk është se ka qenë determinante, ose ajo themelorja, por që ka qenë? Ka qenë pjesa e rëndësishme që ajo loj komuniteti, ajo loj shoqërie, kanë mujtë me nxjerrë dhe një nga mrekulli që të bisedojmë ma,
ajo që është e futbollit femrave. Pra, pa diskutim që unë, prej këtu, në këtë dhe distante, i ve një rol të jashtë zakonqëm, pikrisht krijimit ati loj mjedisje, asa loj mregullie, shoqërore, e cila anëzirë komunitetin, në një lartësi tilë që, ta që, disi është puna, do flasim edhe më vonë, pa e përsisë edhe jerë, por nga një fshatë të filloj dhe të kryohet themelje se bërtame e futbolit femnave, kjo është gjithë shumë rëndësishme, pra ndaj edhe e felenderuj edhe. Kalu ke foto tjetër, Ermal, edhe presidentin tuj, unë vazhdimisht e falenderoj në këtë drejtim. Po këta janë njështë rëndësishëm tuj të që? Këta janë njërësit më të rëndësishëm për mu, këta janë gjithë shka për mu, këta janë herojt e mi në fakt, edhe sa herë në flasë në fakt për ta unë mos që nohem. Normal po tjetër që? Fakt, unë dhe me thanë kam gjakun e tyne edhe ta kanë kontribu shumë për mu, thanë nuk e di a do të ndali një jeta me i falenderu për shdo gjatë që kanë bëa për mu. Nuk e di. Pa tjetër që dhe ti do bashkë. Për të ullë emocionet tuja, atyre që do flasësh mirë për prindë të këmë, atë janë pjesa rëndësishme jetës të anë. Nuk është tjesë se janë kryusit tuj dhe ti e besimtare bashkë me kryusin e malë. Por, janë ata që të kanë rritë të kanë eduku. Një ditë, baba jem, më thotë, nerva sipër, se kishtë një nerve mu, po, nerva sipër për Xja, marë tha se, kur s'ke për t'mi la, ato që kemi ba ne për ty. Ose më rëzit e them se s'kam për t'me t'borqë, sepse dhe fëmijët e mi, s'kan për t'mi la, do t'ato që kam ba unë për ta. Më su mërzit ti që Klaudia, sepse gjithmonë jemi në stafetë. E di, por në është ta dhe pa përjetu në atë që ata janë prind, në është ta në këshë mund klasë. Qartë, normalisht, pa tjetër. Por në fakt kam pas mështetjen e tyne që është në fillimet e mija, nuk ku ma kanë prish asë njëherë. Jam rritë prej tyne, në fakt të prej këtë familjes, jam rritë me shumë dashni. Nuk e di, s'kam pa njëherë, në është ta asë një të vërtitëm së më kanë bënë, a dhe një herë, jam rritë vetëm e dashni, dhe kanë kontribut e onë, në është edhe ndë një herë, pa mundësia ekonomike që mund kënë pasë në një rast, ato për e përcit e jetë që janë, kur nuk më kanë prishë, dhe më kanë do për i shëshnis, por gjithmonë e kanë gjithë, në hëni kanë gjithë mënyrat, të si mu e mbët mutën e mu, masë në mbës një herë të më thanë që masë ta një këtë pjesë. Qartë, normalisht. Jam shumë mirë një, se unë i du shumë fërtë dhe nuk i di mi ndodë dhe më thanë mame nëse babin, i du shumë fërtë të dë. Gjithmonë e kam konsideru një pytje, vjen këtë që e them televizion këtë punë, pa da them edhe jetë edhe pytje idiot e këndër ma fërtë babin e ma. Pa, e thash vetë, nuk di mi ndodë. Edhe kur mund t'jen të ndashëm, nuk mund të thush se dë ndahet. Pra, është një pyte idiotë. Në fakt, babi, se nështë më përflasë dhe për një kryetar ti që është më i madhë, se babi në familje, por me që kena babin, ti i kam gjohë, dhe me thonë, i kam gjohë për futbolin. Kurse, mam si ka marrë disa gjonë atyra e të rëndësishme njëtë. I ka marrë qëtsin, busqeshen, por mama kër është kënë shkollë, ka kënë shumë e talentume në volejbol, gjimnastike dhe atletik. Dhe dhe më thonë, që ose unë jam sëtë që më thonë, je shpejt, unë e kam prej mamës. Dhe mama nuk ka pas mundësimi një këta andra kër është kënë atëherë, pa mundësit ekonomika atëherë, mentalitetit, ma nërëshe. Dhe ka pas shumë dëshqe që të bëtë mësus e fiskulturët. Alë në fakt, këtë anë që e ka pas, unë ja kam realizdu, edhe për mamën, edhe për vedi. Bane, pa tjetër që bane atë që duhet, duhen pa tjetër, pjedestal prinderve, duhen pa tjetër. Edhe suksesi jam, tha mëj mal, dhe tjetë, nështë ta për momentin, akoma se kam arrit, por ti vetëm ti baj kërnar, ta suksesi jam, mash vetëm që këtët në jenë kërnar për mu. I ke ba kërnar, edhe ta një që po flasim, i ke bërë krenar. Edhe do vazhdo shti bësh krenar, pa tjetër, pa diskutim. Këtë tjetër uga e. Normal, pa tjetër, pa tjetër. Ermal, kalim këtë tjetëra. Rritë që kemi për të folë prapë.
Juventinët. Kjo gjyshi jem. Në fakt, gjyshim ka rritë. Ma shumë, nështë kam nej me gjyshin, ma shumë. Këti i kam nej të në kohë. Më ka lastu shumë. Këtë thote dhe me të bërë pilote. Qive? Apa, pilote më thote këtë. Kjo është kënë futbolisti, dhe me thani familjes të një pari, që nga ka të reshigu ma ne edhe brezave tjerë. Kam një mardhonje të shkelqyshme me gjyshin, dhe me thani... Gjyshat janë të mirë, shumë. Nuk. Edhe në qose kam ne i herë në nga tres me te, prep së fund tri, dhe me thani po gjyshin, nga ka... Dhe me thani, nga ka bo me këtë që ta një kom sportin shumë, nga ka bo shumë tifoza. Gjyshi ka kënë Gjerman, por ishte edhe me Italin, e thote djallit tem, do t'a baj italian, unë po e moj pak Gjermanin, po e me italin jam, shi qërë si nga ka ba me italin. Juventina. Juventina italiana, i nëna, dhe me thënë. Pra ndaj, edhe kja fota shumë e veçanë, kur, dhe me thënë, këm histori, kur lu një vend, ose, unë e gjyshi jena, edhe babi, por me gjyshin, kur ban gol, hirna për pjet, edhe kur jap doren, rritë ma puth doren, kina shumë emocione. Dhe me thënë, dhe kë gjyshi, në fakt kam këtë historinë se kur vazhdova futbolin, nuk e dija, mund të flas tani për këtë pjesën. Patjetër, patjetër, patjetër. Se unë në fakt e zbulova vedin që unë, domethënë jam e prirur për këtë sport. Unë kenë mosha 13 vjeçë, 14 vjeçare. Ishte rastësi në fakt se unë lusha me djemtë e lagjës kështu, por në fakt kur nuk ekzistonte shprehja futboll femnash, edhe nuk e mendon, edhe nuk e imagjinon. Normal, po atje. Nuk e kishin, nuk bën lidhje, nuk ka koneksion. Eksakt. Edhe por të luaj gjithmonë futboll, futboll shifsha, domethënë futboll sepse prind babi me gjyshin më kanë lënë pa futboll, por nuk e di, domethënë nuk e bësha këtë lidhjen, unë futbollistë në herë. Por gjithmonë kam vesh një gjupë të Del Pieros kur lusha në Fërlogje. Edhe më thoshin lunë mirë futbol, më thonë, thoshin njerëzit, ti lunë futbol, dhe thotë, më thonë, të më nga smu pak veshin, kjo pjesë. Një ditë për i dhe që martë dhe topin në përshpi, të bëjë gjungline me topin. Më vite me bëjë gjungline me topin, si ka unë si thosha. E të shi kjo nuk është e zakonshme ke vajza. Po pra. Kjo është të shi tjetër gjë. Ajo ditë ka kënë të mundu gjithmonë një, dy e moshta topin, kam shku dhe një mëtë herë. 13 vjeqe isha e vogël. O, thosha, si ka mundësi, që isha ditë, e deri më sëtë, dhe më thënë, nuk e kam hek në herë topin prej komet, edhe fillova të lujt, edhe të i bo ma shumë këtë familjes, dhe më thënë, pak presion. Unë jam, dhe më lujt futbol. Atje kështë dalë ekipi i bandanjes, fillimet e tëne, dhe kështë një lajme njerëzit që është një vendiku, një fshat, në Juband në gurë në zi, që është hap një futbol femnash, nuk e besoshin kush ishte lërgë, një vajza, futboliste, nuk e bashin këtë lidhjen, hiq merako, mentaliteti, dhe më thonë edhe, e lanë e pak një anong të atë familjes teme, dhe më thonë, ti du të merësh një rrug tjetër, pëse këtë? A dhe a thu se nuk e dishin se, ku ka me dalun ata futboliste për vedi, si ka me dalun në mishë? Mjë po, dhe më thonë, ishte të shku në shkollë, ma bashin ditën, ma shumë, ma thoshin edhe, shkova në gjimnaz, 15 vjeç atëherë. Edhe mësues të fizikulturës kishin komunikuar me presidentin e ekipit që presidenti do të vite te fusha, do të interesohte për vajzat që kanë qef për futbollin. Në fakt kur erdhi ky lajm, thash si ka mundësi. Si mo hap kja derë, thash ka që rëndësishme jetës teme, dhe me thonë, edhe në fakt se kishte ja për jula që, jo se u demoralizova, jo se thash, këta nuk do të më lojnë me lujtë futbol, po, dhe me thanë, u qetësova pak, dhe thash, okej, nështë do të vinë kohën e vetë. Normal. Erdhe, atëherë kur nështë, unë nuk e pritësha. Kur ka orë presidenti e ekipit me profesorin e parë, zotin Shpëtim Rama, atëherë, kur ka orë dhe i kam po, i shifësha si figura dhe thosha, a thu ka orë zotin to. Dhe me thanë, ishte nuk e di, andra e realizu me në moment, ka nërë thusha këta dhe me realizu andre në teme, si ka unëci. Në fakt, kur kam shku shpi, nuk e ka ditë kërku shkët pjesë. Babin atëherën e kisha emigrant në Itali. Mama thote, kisha atë merako në vetë që pa i thonë babit ku dhe me shkuti. Normal.
Po, i thosha, po, hajtë ma i momë, s'ko gjo se kam gjyshi njerë, gjyshi, thote, me vazhdu, thote gjyshi. Gjyshi, pra në, dhe, papa. Të gjithë bisedin, papa, nga më të rëndësishme që mund t'jetë bo, e lidhe me gjyshin. Me gjyshin, edhe, në fakt, më thane, datën, oren, filan ditë kina më ardhë, me ba një neshet vogël, me ju vajzat, ne ishim përgjë, në fakt, disa vajza, me shoqen teme, që kishin qef me vazhdu. Por, për jatë të në vajza, vetëm dy veta vazhdu me dhe më thane futbolin. Kur ka ardha jo ditë, edhe si e për i qatë ditë, ishte ditë e dile, gjyshi shkote në kish, edhe thote, sa të marri meshen, kam ardhë, dhe me thonë, thoshe gjysh, po edhe morë gjysh monë shpejt se kam e ken një mlejt, të thoshe unë aty, pa tjetër i thoshe, si s'pa vi, kena i kam i këte të neshja, që e ardhë presidenti, po marë leje në babit. Se thosh, po provaj, si të duke më noshta, noshta s'ka me babë për këtë punë, ma ne i dhe ti tham që babë, e provova po si isha noshta, nuk më pranun ato. Thash, po shkoj pa, se noshta dhe të më thoi në i gjanë që jo, e s'po shkoj me qej. Isha alarm po besoje. Po, s'po... Italian dhe thonë inkredule, pa. Pa, edhe shkova të jë nëshje, nuk e dita besaj, të ba u shtrime, më duke të vidja si kur jam nëner, ato vajzat, veshën e tëna barabar, unë më dhanë edhe mu veshën barabar, s'po besosha, unë të realizua, dhe më thonë ishte e pa besushme për mu, prap. Ba me nëshë, në gjyshë ishte më pa gjyshë ishte fuzi, jem aty maj mal, ishte të u knaq, allo mu merë dhe një fuqit dhe më thonë lujta, aqë mirë, gjitha ta ofësi që kisha, i dhash në fush, i shprejë, shënoa tre gola, o habitën dhe më thonë, presidenti, trajnjeri, më thoshin, a ku kem su me lujti, o kërkom vetëm të shpia, thosha, unë kam lujtë kërkom tjetër. Nesër në orën 3, ishte dita hane nesër dhe thote, kina mu taku, kam e përfugurin, kanë me të marë, a kema arë të fusha. Asë nuk i thash, nuk kam bingë shpimi, thonë, babi, thash, okej, okay, direkt, okej. Okay. Por pjesa ma bukër është kënë, kur kam shku të shpia, me ja komuniku mamës, fjalla por që më për thonë, është, a e shëfë si, dhe me thonë, të hapen dyrt për andrën tane, por babit, kur kinë me me thonë. Me thonë, eksakt. Aja ishte, dhe thonë, kam marrë një, zdi, një fuqi, thëmë, zdi si mi ka onë zotja që fuqi, kam marrë telefonin, kam që babi zile, babi në Itali, kam marrë edhe një blok kujtimesh, edhe kam shkru fjallë që unë kisha mi thonë babit, sepse thosha, bëtë me telefon nuk dhëtë në gjershin fjallë që të thosha babit, edhe i kam shkru letër, tana, edhe momentin që kuja kam komuniku babit, ta gjonë, asë kam ujtë me shku dhejnë fëmë, sepse erdi mama dhe merë thashma në telefonin, sepse unë ta ka që emocione kisha, sa së musha mi thonë, bab, a mona me dhonë me vazhdu, onërën teme. Fakta ka marrë mama telefonin edhe mama ka komuniku me babin. Më në komunikimi që më tha mama mu, Klaudia tha, babi tha ka thonë tha që vazhdeje tha futbolin, vazhdeje onërën tane. Kanë kenë lëtë gëzimit, trishtimit, nuk e di, ka kenë një dhej emocionit që thosh, dhe më tha ja ka vlejt gjitha jo sakrificë që unë kam bo që insistimi jem. Edhe dhe më thonë, mendoj që qëllimi ose dëshira ma male, kur nuk ka me të lanë, pavarësisht nështë ta kundërshtimeve të vogla, në mirë, të mirën të anë, të prindve që ke, asë të qësë ka me të lanë balë, dhe më thanë, dhe unë ja arrita. Pra ne edhe nuk të nala narrativen, të lash me folë, pa në rrëjë fare, sepse kjo është pjesa ma e bukur. Kjo është, dhe më thanë, edhe mënyre e treguarit, edhe mënyre e emocione, e narrativës ishte jazda konshme. Qa ke për të tanë gjyshit për e këtë të që? Gjyshit, në... Unë e du shumë fort gjyshin edhe shpresoj që Zotit ma lënë për vite e vite ma shumë. Ska u rinë matë mirë. Në fakt edhe gjyshin nga një herë rinë të më nga tru me babi dhe me thonë që thët babi, po onë i thash vajzë me shku, kë thët po onë e kam që në vajzë në vitë me parë. A ma gjyshin dhe me babi që thonë se prej jush dhe me thonë, nuk i ndajt e ty dhe me thonë, asë njerë. Ska gja më të bukur se sa emocioni kur fillon edhe unë kam emocionet mëlaja kur të reguj për sportin tim. Si jam fut, kush më tha për herë të parë, rekrutimi, po them, emocionet e fillimit, kërë ndjeja, më duket si kur i kujtoj të shim, më duket si kur janë ma me ngjyra, si kur janë ma transparente, si kur është gati-gati, si kur janë është filmi i realizumi, Hollywoodit i realizumi, e zakonisht bukur, që gati-gati nuk realizohet edhe sot. Edhe tje, ashtu e të regove, kështu që... Gjithmonë kur flas për sport, gjithmonë kur flas për historinë, kam shumë emocione. Të lumt ishte e jashtëzakonisht e mirë, jashtëzakonisht e bukur. Gjithë babim kanë njëk, domethënë në çdo ndeshje që kam pas, i kam pas tifozat e mi. Kalojm këtë tjetër Arman.
këta dy. Njeni është, po i thamë, shpirti jem, tjetëri është zemra jeme. Ta është motra dhe vla jem. Kam një marrëdhënie të mrekullueshme me ta, pavarësisht se janë më të vegjël se unë, ta janë më të gjatë se unë të dy, por gjithmonë me të në vegjëlit e mi. Normal. Më të vegjël në ushta kena pas ata nga tresat më të vogla, po tesh e kuptoj më shumë në cilin njëni tjetrit, e kuptoj në ushta që nesër mas nesër, në ushta rrugë tona, në ushta dhe mund ndahen, edhe e kuptoj dhe më thonë në rëndësirin një tjetit, dhe më thonë e shprehim në gjithë moment, gjithë qasë dashtin që kena një tjetrin. Nuk mund të rima se ditë pa puth me një tjetrin, pa përqafu me një tjetrin. I kam shumë shteti edhe këta dy, dhe më thonë, i kam si ëngjë i mbrojtës atë dy. Normal, pa tjetër, pa diskutim. Në gjajnë ty, në gjajnë... Në fakte, këta dy më duken si binjak. Kur më shofin me motër e me vlarë, më thojnë, kush janë, kush është këtë, motër ose vlarë, s'ka mundë si, ti zdi shkone, këta dy janë bionda. Bionda. Dhe më thojnë, unë jam krejtë komplet e kundë të aktun e dyve. Të përnë ti e ma tepër nga babi. Jam nga babi, kush dhe janë nga mama, po po. Normalisht. Po ma popa, jeni vlezër e motra. Jeni gjak. Qërë të lindi kanë, po këta me sportin si i kam punët, apo jam me matë e për mësime? Vaj, ashtë anën shumë të ta pjesa sportive, dhe më thanë, shumë i talentum, kurse motërën e kena delikatën e shpisë, të ashtë infermire. Të ashtë studius dy për infermire, dhe më thanë, edhe janë komplet në rrinshme. Edhe nga një herë me vlajnë, nga qena sportive, rrinë të oga smuka i herë këtë, por, dhe thamë, edhe në qosë të kena më kena i herë këtë, që të kena me shku se eshte infermire. Dorë qaj! Po, po. Shmapa, normalisht. Shumë mirë. Për shnete, për këtu. Nuk, që do t'i themi ma te, për motër e vlajnë, ma, ku ka ma te, për që sa kaq. Në fakt, dole, ka i herë fjallë, zemën nuk ish prej atë qëmë, por... Pa tjetër, pa tjetër. Janë, dhe me thonë, gjithë shka për mu. Pa tjetër, normalisht. Kalem këtë tjetëra, normal. Që përfunova të ekipi ju bandanjes? Kjo është një ndërë fotot, në ishet e parë që kam bërë me ekipin. Dvegjel, se 15 vjeqa, se e një këto, ama dvegjel. Ashtu më nëkim, sa kam fillu dhe më thonë futbolin, ashtu 15-16 vjeqe. Dalojë dhe më thonë, të këke një qast kur kena fitu në ishjen. Gzimi. Gzimi. Në fakt të latësh, kur e kujtoj atë ko, thamë, emocione që kam pas atë ko, vazhdojnë me më shuqnu gjithmonë, por sa shpet të rritë, a thamë. Si sa shpet ikin vitet. Ma shpet ikin vitet. Shumë shpet ikin vitet, por menoj që futboli ka kënë zgjedhja jeme që nuk e ta kisha nërëshua si herë. Ka kënë zgjedhja që unë kam godit edhe thamë, sa mirë që jam marrë për futbol, sa mirë që presidenti erdi atë të shkolla që sa mirë që më shtetën familjet dhe sa mirë që jam, dhe më thanë, në këtë familje edukative, sportive. Që numërit ke pasë aty? Në fakt, gjithmonë ka mëjtë në një mëjta. Një mëjta. Një mëjta më njohin tonë, një mëjta. Aty jam shumë e brishtë, gjithmonë, dhe më thanë, kisha një, në shifshin si vajzën e re që kisha ardhë, por nuk kam posë fordalime, dhe më thanë se isha nuk pati kush nevoj fërtë, po thamë me mësu shumë gjana. I kisha të linëna, që kisha nevoj vetëm për dhe më thanë, motivim, stërvitje, por disa gjona dhe më thanë i kisha unë vetë. Ishe ma te për rezistencja tëre, po eksplozive, dhe më thanë, api kishe të dyja këta. Kisha aftësi edhe për gardë gjata, qëndroje në vrapim? Në fakt të kja nuk mund të qujë fort vedi, në fakt të ma shumë kam kënë të këta pjesë të shkurta. Elvishme. Ma shumë elvishme, shumë shkodhë dhe më thanë, gjonat që më kam spikot qështë momentin që më kanë po, ki shumë teknik edhe ki shumë shpejtësi. Të dyja dhe më thanë... Unë i daloj të vejgjit me njerë kur kanë gavile, që ashtu konsideroj nga njerë kur janë futbolisë, si të masë futbolisë, për dhe vajzat. Kur kam qenë mjedi leja me lujtë, që në vitet 2000, i veja djemët edhe vajzat me lujtë me njën e tjetërin. Kam thuj një farmë njërë e tabut atere, jebja fiskulturë. Shifja dhe vajzat kush kishte gavile, dhe me thonë që përdorte mirë topin, e stopote mirë, bate në i këthes, tentote me bane, por në këtë mosh dalohet shumë mirë, dhe me thonë, në këtë mosh mundesh me e pa
një trajner ose një mësues shkrimtore dhe e dallon mirë që në fakt edhe unë pavarësisht se nuk mund ta quaj veten specialiste, por kur ishte vajzat që vinte për shembull dhe bojnë stërvitje që janë moshën që un kam kënë. Normal, po. Unë i spikas edhe e tham kjo ka mu bo, dhe më thonë, por se nuk mund t'ja tham në ushta kështu për... Qa qartë, për... Unë e daloj. E rrugësh, për mësë me thonë, gjana ka shtë mlaja në sytë një fmije, e kuptëm, por dalohet, nuk është nuk dalohet, është qartë. Unë fakt, jam ollë me këtë, nga një herë në fakt, anoj, por jam ollë me këtë një sportiste mirë, ose një talent, vajzë një talent, më thonë, Ale lind, nuk ka se bash. Pa, pa, normal. Kuptan. Por... Shiko, puna është rëndësishme me stërvitja, pa, pa, normal. Ka fi ka bun tjetër. Duhet tjetër. Talent është, me të vërtet është fjallë e madhe. Por ajo që mund të them unë është shef premisa, shef shme thanë, indicjet, cilat të lëbinin më sëndë që shiko, ky fëmijë ose ky person është ndryshe të tjerëve. Pavarësisht se thonë 20% talent, 80% punë, po pse po ata 20% që? Ai pas të çon mi tjerët ai. Po, sa do të punosh, domethënë, pse po ata talentin? Po duhet, patjetër, patjetër, pa diskutim. Normal, kalojmë këtë tjetër, është gëzimi i disa fëmijëve mas fitores, është fantastike, sa bukur është. Atë është patjetër që ti japim feedback-un edhe Ferdit. Çfarë personit? Këtë mund ta konsideroj si një prim dytë për mua? Patjetër, patjetër. Pa diskutim. Presidenti i ekipit nuk e di, domethënë, nga një herë lë fjalë më të mira, po mundemi i gjet, por këtë kam shtetje, ka kontribuar shumë, jo vetëm për mua, por për gjithë ekipin. Ka investuar që ky ekip të jetë sot këtu ku është. Domethënë ka kënë, këj bërë shumë sakrifica, shumë për ne. Në duhan mundëna me jashtë përbly sa do pak të atalojnë atë që fitojmë, të si edhe a mirë që kena kundrejti, kundrejtirve, pu sakrifikon shumë, dhe më thanë, të vishë të marrin të shpia, të qojnë të shpia, e sigurume, dhe më thanë, gjithë print që na qënë ne atë, ashtë i sigurum kur ashtë me Ferdin, me Ferdinandin. Ferdi i themun. Po, pra me i them si pas e emrit një shoku tim, që Ferdinand e kishtë edhe, e thishim Ferdi. Dhe më thanë... Në përgjësi e thrasim Fredi, po unë para përgjemi i thanë Ferdi. Për siguria jo, dhe më thanë, ashtë një person shumë rëndësishëm i jetës teme, ashtë pjesë e jetës teme, dhe besë se të tjetë gjithmonë, da mojme në gjithmonë si një person shumë të rëndësishëm edhe shpresoj që t'ja shpërblej sa do pak. Pa tjetër që t'ja ke shpërbly edhe normalisht e i flet në mënyrë të jashtë zakonshme për ty edhe për shumë. Por ajo që mund të temë unë për Ferdin, e ka qenë në misionet e mija, ka qenë aty ku jeti, unë e respektoj shumë. Respektoj pikë së pari për atë që theti për prindin e mirë, fillim. Po pikë së dyti që është, në fakt është pika e parë, është për qenjen pionier i futbolit femrave, jo në Shkodër, po në Shqipëri. Nuk është e kollajt të këte është ashtë i mas shumë videve, dhe t'jeti shumë mirë, Klaudia, se të sa e fështirë është, se nuk e ka bërë qyteti i Shkodrës. Ka bërë një fshat, afer, kuptohet, edhe ti e afer, edhe ju bani afer, sot e afer, nuk është e larkë. Sot je një bashki, nuk mund të thuaj se je larg, por ama ishte një fshat. Të fillojnë të çojë lartësi të tilla dhe njëkohësisht të ketë edhe sukses. Klaudia, kjo është një nga gjërat më të mëdha të këtij burrit këtu. Prandaj patjetër do feedback-un edhe do nderimin për këtë gjë. Në fakt ky mund të jetë modeli i atyre personave që vend pasionin me gjithçka. Patjetër pasionin me gjithçka. Edhe asi gjë nuk është e pamundur për këtë person. Dhe ja ka dalë më së miri. Dhe besoj që do të ketë sukses edhe më shumë. Ky s'ka lidhje me të ardhurat, me ndërtimet, me bizneset, me. Ky thjesht ka pasionin, bilingë ai pasion paguhet edhe shtrenjt edhe ekonomikisht, sepse pastaj nuk ndalesh, e kupton, nuk ndalesh në këtë drejtë. I them këtë bisedë, i them, a e din më presidenti tham unë që pavarësisht se ki këto lodhje, pavarësisht se ki nështë këto shpenzime. A e din se kjo dhe nëhën kjo pjesë që i bënë kjo pasion, ashtë gabimi ma i bukur, jetë stafë. Ja, ba, idealiste, ja, këshu. Shiko, idealistat këshu janë. Në kone sot me është moda, mësë me i dashë kërkush. Po, idealistat në fund kërët, Klaudia, këta ki e prej me, ti e vajë si lexonë edhe për mu, da bizedojmë edhe këtë problem. Idealistat janë gjithmonë njerëz të mirë, pa më varësisht, sepse shoqëria nga jenë nuk i do. Se e bezdisin shoqërin me idealin e tyre. Mirë po, kjo e ka ideale, ka pasion, pikërisht, edhe futbolin,
Edhe këtë faleminderit që po bën për ju. Kështu që unë e përshëndes shumë. Gjithë nderin Ferdinand Jakut për këtë. E përshëndes shumë edhe shqyqë si ishte presidenti që normal. E dhe më thonë e themeloj futbolin. Imagine, ku mund t'ishte onë këtë rast, po mas t'ishte presidenti? Do ishe në një vend tjetër, pa tjetër diskutim po, me jo, një gjatë tjetër, po jo në këtë këtë dëshire ka qenë lumë të që që sot. Jam i binën. Kalim këtë tjetër, Armal. Do nëzitojemi se kemi shumë për të... Tu ke kolajin e shokve. Në fakt, një jetë po shëshni, normal, se nuk do t'ishte e bukur. Ten miqët e mi, të më thonë, kjo ka kënë për jula e gjimnazit. Kanë kënë pështetje shumë e malë. Ska ma e bukur se ashtë, shumë e bukur. Eshtë mosh e bukur e kove e bukur. Mund them se gjimnazit ashtë për jula dhe miqësia që mund të gjatë ta njetën. Normal. Dhe jam tu, të më thonë, po e vërtetoj këtë pjesë. Normal. Edhe në ndjeqarë, në ushtë mund keshë të qëni, por edhe në fakultet, por kjo midisi, ashtë nduket si... Koja adolescencës. Adolescencës, po edhe janë... Do thonë, kina kena në matë pa fajshëm. Kalon pa vatë. Kina kena kalon në matë... nga fëminia po, në adolescencën rini. Pjesë e mërgullushme, exakt. Edhe kam kalu shumë momentet pa harushme me ta, dhe më thonë edhe kur kisha ndeshje, këto më vishin të stadiumi me banderola, edhe dhe më thonë, një kam pasë mas vedit. Përkrahja aty në, dhe më thonë, jo vetëm kur ka nërë, për përkrahja aty në la me mesaje. Dhe më thonë, nuk e di. Gjimnazin nuk... e ke ba në Bushat. Aty ku jam zbulu si futbolistë. Zbulu si futbolistë. Po, kam kërë. Ashtë një gjimnaz shumë e mirë, një shkollë e male e mirë, pa tjetër, pa diskutim. Në fakt, në diqa që mund të cilësoj në gjimnaz, unë, dhe më thonë, kam kërë një person, unë edhe jam prej, por kam kërë shumë e urtë. Shumë e urtë. Një mirë. Dhe më thonë, në momenti që unë shkosha në bankën e shkollës, dhe dhe në momenti që karo zilja funit, unë s'kam lëviz kur për i bankët. Ka që lëvishme në futbol, e pa lëvishme në... A dhe kisha këtë, dhe më thonë këtë konceptin, unë i respektoj institucionet, në që se thojnë, këtu kime nej, pse mas me nej, pse me kene lëvishme për shamu, dhe më thonë kështë isha mësu, dhe më thonë kam kene këdoj... Klaudia, kjo është e treta fantastike që nxjerr nga goja me respektu institucionet. Ngaherë respektohen dhe institucionet gabim, sepse ato ndryshohen pastaj me ligje. Por aftësia e një trijut për të respektu institucionet është mungesa më e madhe që kemi sot. Si nëse ti e ke. Nga një herë mund të thojmë për shembull, jo po kështu është. Ja, më thon kështu është bë. Për ti vetë, pse mos më ndryshu? Pse mos më, normal. Dhe më thonë, ti bën pjesën tënde, sepse kemi pas ndërgjegje në vit. Fantastike. Edhe kemu paktën kur dikush thonë për ty, thonë, o zë sa, urt ishte ajo. Dhe më thonë, njëhem, dhe po më i pyqë, se cilin, po një dukuri që mund të më veqojnë, kja s'ka levis, kur për i bëndë. Fa kam kënë edhe një, dhe më thonë, një zonë se nuk më të cilë se i vedin si ma dalume, por kam kënë... Më mësime, ke qenë mirë? Kam kënë, dhe më thonë, mirë, me sa to më të cilë se i vedin, por kisha një problem. Pa vashë se e disha përgjigjen, nuk e qosha dorën, me e thonë, kisha o emocione, o mare, pëse po thamë, a e di për vedi, pëse po ja thamë, thosha onë mësusit, dhe më thonë isha shumë e urtë edhe në këta pjesë, mësosha në heshtje, si mund të pjesë. E kemi qenë edhe në atë kohë, po nuk e di e do dalim këtë kohë, halanë në skolastikë, dhe më thonë, dush pa tjetër që një mësus të zbulojnë në zansin kura e qonë dorën, marë inisiativën, në mike ime, mosh, në Finland, Danimark, Norvegjik, nuk funksionon kjo, të zbulon e i se ku shjeti edhe pa që dorë, vetëm duke bizedu mësusi, edukatori, e kupton se qëfar jeti, nuk ka rënë si fare a që ndorë, nëse që ndorë, se nga ere që ndorë një që zdini i se flitin kotë, kam pasu një dy shoqe, koha ime, gjimnazi, ishin sekretari e një, e grishin me gojë, azisin gjajq, ose manin përmendsh, kishtë edhe mësus shumë të ditur që e kuptonin që ajo po grinë si papagall, nuk është duke thonë gja. Edhe naturisht dhe të merë dhe dikush tjetër që masës flitte, po ato qa flitte normal. Ma mi e këtë dosha me ne. Exakt, exakt, normal, pa tjetër, pa tjetër. Kanë fluturu, janë në për Shqipëri, kanë ikur, si duken të kolegët? Në fakt, dhe me thanë, kam pas edhe një, nuk jam nga tru me kërkem. Kam pas mardhonjë dhe me thanë, me gjithë e cilin jam mundu me respektu në maksimum. Edhe mos nga një herë kur u boshin edhe grupe, shumë vajzash, minat jetën, unë isha gjithmonë
edhe me atë grup, edhe me këtë grup, kur s'ka më kërë vetë njerë t'in grup, dhe më thonë, i masha mirë, jo se, po bëjë interesane, por më thonë, kështu e nisha vetë, nuk bëllqete me bëhë kështu, thashe theme, në thunë një 2-3 em, në qofë se t'lejot, miqve që më të ngusht, më të po, dhe më thonë, shok të nisha që të më të ngusht, e më të konsideroj u Eden, Nikoletën, Emanuelin, Luciana, Madalena, Eristel, Dan Silva, e shumë tjerë, dhe më që këta i moj dhe më thanë dhe prapsat, edhe takona prapsat, edhe kujtojmë nostalgji vitet, edhe dhe më thanë edhe jetojmë kohen bashkë, edhe ndojmë shumë gjana me një tjetërin. Normal. E që mërmanë, është moment i bukur, është jeta ma e bukur, këtu është jeta ta manë, që kur temu në jeta Hollywoodit, 10 filma është e... Aty duket çdo gjë e bukur, çdo gjë me ngjyra, çdo gjë e mrekullueshme. Ku nuk kupton nga herë dëmë. Edhe nga një herë, nuk pa qënë që i ka, po në madhe. Ajo inkonsciencia nga herë është e bukur, pa, normalisht, pa tjetër. Kjo është një certifikat. Nga komuna e Bushatit, shumë mirë. Aty pra jam zbulu, dhe më hëndë, dhe që unë kam arrit. Aji është vendi, e ki nga kryetari, nga Zefilja, normal. Si të thosh, dhe me thonë, mu më zbulu në kështu për vrapime, për shpeci. E ke dhe krosi, gara krosi. A kemë kroske. Dhe me thonë, mësu si fiskulturës, në mori dy vajzave, edhe që tha që do të bëhe tha një organizim, tha të kë në Bushata, ishte rasti i ditë së verës në 6 maj. A dhe po mirë, dakord, gjithmonë, dakord, përse dhe mësë ka pas aktivitete, edhe kulturore, kështu, nga pëkene gaqme. Po mirë, thash, kishim, mund kënë kënë 4 km, krosti. E që si pas ke qenë dhe për garët gjata? Po se po të thamë i teshtë, dhe kuptoj, ja, kam kënë, as kam kënë. Në fakt, dhe me thamë, ishte pak po fillu futbolin. Ka kënë një vjetë po fillu futbolin. Edhe fillojmë të bua godi për garë, edhe më thëtë përsori, thëtë që rrinin në reshtë parë, edhe vazhdojnë me vrapu. S'kisha përgatitje fizike, zero, rezistenca jeme, dhe më thënë, s'kisha histerviti, dhe më thënë, fryma jeme, po t'i eshte dëshira amalë me marë pjesë. Edhe fillojmë garën me këtë vajzen, edhe gjithë konë, ko vraposhim, vraposha me te. Ecë 100 meter, për sho. Ecë 100 meter, për sho. Por, e kishtë të bëhë këtë gjohë, po të ilonë vajzët tjera mrapa. Sa shifëshin një vajzë të orë mrapa? Pa. Amber, e të këna me e të përporës të nga kalune. Okej, vazhdojmë. Ishte momenti, mund kënë kënë 30-40 meter, po artë të finishi. Kishim edhe mësusin e fiskulturës të në thonë, hajtë njësini të parat, hajtë njësini të parat. A, zëti ka kënë moment, edhe pse kisha shoqet e shtashnë, ka ma shoqet, këna tonë rrugën këna bisedu bashkë, këna i cë bashkë, për të shgarë në me fitu vetë. Të shgarë të fitoj vetë, si e ka marra të garë, o zëtë. Me shpici, aja me shpici, onë, delë të para, aja delë të para, onë. Momeni kër kam pa të finish, atë shumë dhe me thonë kisha shpici, jam rëdzu të rëzumë, dhe kam fitu garen me të rëzumë. Ale, mi po të shisha të thonë, nuk shta më hamarë kja, thash pakën e të rëzume të afitej, se më kina kenë. Dhe me thonë që dhja e barabar, edhe isha ullë dhe me thonë atë të marra ta të muan ujë, se si isha lollë. A kam fitu, thash vendin e para, ja? Po, tha ke fitu vendin e para. O, thash të qërë pakën. Dhe me thonë, edhe jam shpërblu me këtë certifikat, edhe konsideroj dhe me thonë si diçka... Ka qartë e gjore, pilimin, pa tjetër. Më kam jetë edhe pak penke, pjesë atletikës edhe këtë të më thane kam kësi kutima. Edhe një atlete e mjerë dhe të kështë qenë, pa tjetër. Se mund të athem, kur kam bë garat për fakultet, për normat, ka kene edhe bashkëshorti ajo të profesoresha një preferume, profesoresha Arbona, aty të këfinishi edhe kur kam bë 100 meter shenë, më ka pytë dhe më thane, a merash me sportia? Po i thash me futbol. Ti tha, me elonë futbolin, tha ti dhe marë ma atletikën, se mund t'ishtë e ba një atlete shumë e njërë. Normal, pa tjetër. Pa tjetër, ka gara për ty. Ka i herë thama dhe, në fakt, nuk më ka ikë mu, është apse mas me vazhdu, por, se di, kisha pas qef me e provu vedin e me thanë. Futbolin shumë i bukur pa diskutime, dhe ti ke një mrekulli ekipit edhe mrekulli pasioni për këtë punë. A
Atletika ka këtë tjetër, më se ne, që është individuale, është një fitore, është që ke, sa bukur e tregove, është personale, fare, kupton. Nuk e, nga, është egoizm, pak, nuk e ndan me tjerët. Bëhet kolektive, po domethënë fitoria është personale. Po, me që më kujtove këtë pjesën personale dhe kolektive, në fakt ka herë rriti thanë dhe vetit për shkakun kur janë për në ekip, duhet që ton ekipi duhet me bashkëpunu normal, që me fitu. Pavarësisht se unë nga herë më mirë me vedi, unë thamë këtë nishë lash pak si mumin, pse dojnë me të humun, dhe me thamë qëfar fajit kam unë, ose... E, po kam da, ka da dhe kundështari maksimumin. Pa, e di, pa thamë, pse mas në lanë për shamu, edhe ka herë të ja thamë vedit këtë pjesë. Sikur futboli, thamë, tishte, dhe me thamë sport individual, do t'isha shpall me ko kampione. Pa ja, ja, kampionet janë dhe kolektiv, pa asë dhe problemi, nuk është asë dhe gjë. Pa shta edhe futbolisti atlet është, në qëndësine ti është atlet. Kalojmë këtë tjetra, normal. Në qore shumë bukur, sepse ti mund të marrë shumë, pa ajo është një nga certifikatet e pare që të lënë mbresa. Kurse ky është vendi? Vendi shejtë, këtë mund të konsideroj si vendi shejtë. To ishte pra ato, minutet e para, po e thamë futbolistës profesioniste, pa vërse si isha amatore. Normal. Këtu e ardhi ekipi ju boni, këtu ishte prova jeme e parë, këtu ishte fusha ku ëndra jeme mori... Kjo është mbusha. Faqe, po, faqa jeme dhe më thamë librit mori një kthes tjetër. Normal. Atë dhe atë herë ka kënë kështu i vjetër, po jo ka që i vjetër, në fakt. Po, nuk e dite, më thamë... Kjo është tanishme, sa... Kjo është fotë tanishme. Po, fotë tanishme. Mm-hmm. Sa atëherë... Është emocion, është emocion i madh që të luan. Pa tjetër, pa diskutim. Në fakt, unë kur e shof këtë fush, kujtoj ato momentet se si kam shenu gollat. Dhe më thani, kam atë në atë menjen të me krejt, dhe më thani, qa kam vesh, qa më kanë dhonë ato me vesh kostumin, dhe më thani, i kam memorien të me gjyshin ato tifoz, disa njerës tjerë që dhe me thonë e thoshin gjyshi u krenote, aja është mesa jeme. Normal, normal. Dhe me thonë, gjdo e që kaloj atë... është një moment shumë i... Pra ne i duhet bënë derë, edhe kësaj fushë i duhet dënë feedbacku. Kështu që... unë kam pas poligonin. Më kujtoj gjithmonë poligonin, kam qenë qicë. Normalisht që ajo, përsëresh ajote, kujton fushën, pistën. Është detyrueshme që është e lidhur karriera, është e lidhur edhe suksesi, është e lidhur edhe fillimi. Kudo ku shkoj, normal. Kudo ku të arrish. Domethënë ketë me ajo mbetet, pa diskutim. Ecim normal. Ktu fillon tash. Domethënë fillova të lën frutë. Normal, patjetër. Fillova të rën sy për mirë, domethënë edhe tu ashtë kenë një tjetër hapi rëndësishë, sepse kur je futboliste, kur je një klub, kërkon gjithmonë më të mirë. Normal, pa tjetër, pa tjetër. Por, mendoj në Shqipëni të pakten, do thonë, kulmi një futbolistës, ashtë të grumollash me kontarë, sepse kjo është. Pa tjetër. Ashtë një emocion i papam, dhe më thonë, të veshesh, dhe më thonë, fanelën e kontarës, përfaqësos vendin tamë. Këtu jam me ekipin Una në mëjta, dhe më thanë në komptarën e mushave, dhe ishte komptarja e parë dhe aktiviteti i parë që u bëhet në Shqipni. E kam marë, dhe më thanë kam kenë, dhe jam shumë e lumtur që kam kenë, dhe më thanë, pjesë e komptarës të parë të femnave të Una në mëjtë që organizohet aktivitete. Këtu jena në Sloveni, kur ishte këtë turneo, kena pas në ishjen e parë me Poloninë, nuk po thamë rezultatin. E nëse, ju ishit dvogla fare në krasim me ato. Atje ishte, dhe më thanë, kjo mu dhe më thanë, rëndësi ka pjesëmarja. Pjesëmarja, normal, normal. Dhe kisha, dhe më thanë, numërin në atëherë, një numër shumë i bukuratës kur e shof, kam pas fatin që jam stërvit edhe me një profesor shumë të mirë, që kam marrë edhe mësimin në Itali me profesor Salmir Keqin, dhe më thanë që më zbuloj edhe më përkrahi, dhe më thonë, përkrahi në të fusë informacion, dhe më thonë, po mërësi se nështë ta unë kisha po që lujt, por ashtë mirë, më thonë, kur të vlerësojnë. E daljes në fushë pikrish për një ndeshje ndërkombëtare. Në fakt edhe mund të cilëse të më thonë, kur të vlerësojnë. Sepse nga një herë nështë ta dhe, ju gjithkush më të shofin atë që ti din me ba ma mirë. Dikush ta zbulon, dikush nështë ta kuptojnë vetëm me një levizje, që ti mund është me bo.
për sërse i mirë, në ka bon, kështu që edhe, dhe më thënë, emocionet asaj në ishi, emocionet që unë kam përjetu me këtë kumëtare, kanë këndë po përshkryshme. Momenti si dhe mos kur ishe në fusht në formacion të parë, se gjithë mund do kënu ishe himni në kumëtar. Normal, po atjetë. Një mund të dham një diqa me qesh, kur kena kënu himni në kumëtar për herë të parë, i kena dolë mrapa dhe më thënë flamurit. Kena dolë, kena këthy shpine, se nuk dishim nga që ishe të hera parë. Dhe më thë por, nuk e di, mardhanja me vajza, dhe më thënë se kjo sporti kolektiv, mardhanja me njëna tjetërën, karakterit nërishme, dikush ka një cilësi tjetër, dikush një tjetër, dhe bashkimi që ban fuqin, është të mrekulli. Normal, pa tjetër. Kam shumë momente të bukra. Êshtë emocion, pa pa tjetër. Kam shumë momente të bukra. Pa diskutim. Eci, normal. Edhe që, vogla, treja, a këtu një moment tjetër. Edhe këtë mund të lidhi me këtë, dhe më thënë, me atë fotën ma përpara. Këtu ishin vajzat që ishin pjesëmarrëse të këtë grumullim. Trajnerat, stafi, vajzat, mund të them, kur e kam pa këtë foto, vetëm 2-3 veta mund të kenë lënë futbolin, por tjerët vazhdojnë. Gjithë vazhdojnë. Edhe kjo uniform shumë e bukur, si Gjerman këtu. Po. Shumë e bukur. Mas të përmen Gjermani, se ti e din, se ne jam tifoz italian. Unë jam tifoz Gjerman. Kështu që... Po si në tjesh Juventin, tifoz. Juventin jam unë. Po ti shkupje me Juventin. Po me Juventusin jam. Unë i lidhik shumë këta Juventine. Juventina, Juventus është ekipi italian. Me Juventusin e dip se unë kam linë Tiran. Edhe duke linë Tiran, në përmjet dajës tim isha me Shtapadandorin, isha me Tiranën. Normalisht kur u rita, pas të e kalohem Vlaznin, sepse ishte erda edhe këtu edhe do këtheshen në origin. Por të gjitha to që ishin me Tiranën, ishin edhe me Juventusin. Nuk e boqin atë lidhin në ngjyra, ishin televizorat bardhezi. Nuk e kuptonin që Tirana i kishte bardhë e blu, e Juventus i kishte bardhë e zi. Pa Juventin jam edhe unë, pa diskutim. Në fotografi të bukra, janë pjesë të rëndësishme të kujtime shumë mjera. Dhe me që më kujtu për të shë dhe më thanë, nuk dhe më thanë neshje, pavarësi se kumëtarja, për shumë, kur grumë është me kumëtare, nuk je vetëm me lojtarët e klubit tënë. Qartë, normalisht. Me lojtarët edhe me të ekipeve tjera. Pak, kanë edhe zhargon tjetër, kanë edhe gju tjetër. Pa tjetër. Edhe për shembull, mund të ndodhin që ti nuk shkon mirë për shembull me një person të ekipit tjetër. Mund të ndodhë është një përplasje ose një debat që ti nuk shkon për shembull mirë dhe kur grumbullohesh kombëtar do të mi harru këtë pjesë. Normal, pa tjetër. Kupton? Në fakt, domethënë si person, si lojtare, nuk kam pas asë një herë kështë gjanash. Dhe më thonë, edhe mund të konsideroj vetin si një lojtar fair play, shkoj mirë me gjithë e cilën. Nuk ka rëndësi me ke lu, nuk ka rëndësi ashtë mua mirë se unë, e vlerështojnë maksimum, unë baj punën teme. Por, edhe, dhe më thonë, mardhënja mirë që kam me gjitha vajzat, dhe më thonë, i konsideroj, edhe nuk grinën, i shkurt mua beti. Ja, nuk e kam. Dikur në ato, i thote një profesor i oni, i thote vajza, më zbënë si qafka, Tirane kam fjallë, që bëshin nga e si grillo, ti e urt edhe, paka shumë po përsërit atë të gjimnazit, përsërit atë të shkollës, sepse atë e ke qenë mirë me... E kam rrujt, për dhe më thonë, normalisht, pavar, që në fush, unë, kur më shofin si paracitje, në faktet tonë, menojnë se, ti lunë futbol, kur i thuj janë futbolistë, s'ka mundësi. Ata përshamë të që nuk njohin, nuk ka mundësi. Se të shofin të hold, let, pat, brisht. Brisht. Por në fakt, fushën e lojës në keme brisht. Normal. Më pëlqen shumë të luftaj për topin, por kam një nuk e di a mund tjetë diqa mirë, diqka kej që nuk flasë dhe më thonë shumë. Nuk flasë, nuk kam fjallorë. Nuk e përdori fjallët banal. Apo kja shumë e mirë. Nuk jam, dhe më thonë... Apo, edhe edukume. Mirë, fair play, po edhe edukume. Sportin, në fakt, më ka ndimu shumë disiplina që t'jep sporti. Të ndimon shumë, dhe më thonë, në personalitetin ta. Edhe e vlerësoj edhe respektoj shumë. E katër ta kjo që the, po ti numërit gjitha. Okej. Po që janë mbi tjerat, jo se pejtu ka mbi tjerat. Dhe më thonë, baj këtë dalimin, jash lojet... Sportit i banë ta pa tjetër. Por se në fush, nuk du që me më kalu, dhe më thonë, topi, mundon me tonë shpirët edhe gjithmonë, kur dalë prej në ishës, kur thotë përstori, ashtë dëmtu, thotë kush tjetër përveç klarje. Gërë ishës, papa, dhe të shofim, kaluaj nërmal, dhe të shofim që gjithmonë jemi nga një likoplastë. Një likoplastë.
Edhe këtë të qeje kujtu për i certifikat tjetër, kontributin. Po, kjo është një vlerësim tjetër që ma është bën nga presidenti i ekipit. Në fakt e vlerësoj shumë edhe e ruaj si thesor edhe këtë gjë, sepse dhe më thonë të bësh kontribosh për një ekip edhe të marrësh dhe më thonë vlerësime është shumë e bukur. Normal, pa tjetër, pa diskutim. Këtë qmim, certifikat e kam marrë para 3 viteve, kur organizu dhe më thonë edhe për vjetori i ekipit që në gjithmonë bëjmë festa në dhe më thonë për i bënë fjerdi, i bënë papa, ja, nuk i hua si gjo. Absolutisht, fantastik për këtë punë. Edhe dhe më thonë, më fakt nuk e prisha këtë pjesë, edhe ishin të bëti sa vlerësimet, futbolisteve në vite, edhe të thotë, një certifikat të kontributit të jepet, thotë edhe Claudio Rotani, dhe dinë mu që dita në fakt me thonë drejten, po ishte një vlerësim shumë i malë për mu, edhe dhe çdo herë, në fakt çdo herë që shkojnë me lujt të ky ekip, gjithmonë jam shumë dhe jam shumë e privilegjuar që kam zgjell këtë ekip, nuk e di, do të thonë emocionohem. Normal. Por vlerësohem. Po është ekipi jot, ekipi jam i zemrës, normalisht, pa tjetër. Eci, normal. Ajo puna, po, ajo puna e male, shpenzime, investime, stërvitje. Ka një herë dhe shpërblen këtë dhe mënyrë. Normal, pa tjetër. Kur fiton, kur dhe më thanë nga një trofe, është emocion i pa diskutushëm, por edhe si dhe mos të kërë mërë për herë të parë. Kja është kupa e Shqipërisë, ku kena marë për herë të parë si ekip. Momentet paharrueshme, dhe më thanë, kujtoj gjdo minuta sa i nëjshjet, ka kënë të rashi, vajzat motivume, trajnera dhe më thanë që në motivushin gjdo moment, një trajner që rritë gjithmonë me ata detajet e ti dveta që gjdo gjatë delte perfekt, dhe fotoja, foto of the... Për fundim tare, normal. Si ti thamë se foto, fotoja e... Pa, triumfit, pa, pa tjetër, e shekullit, normalisht. Po mund për përshtypje dhe uniformat e bukra, fantastike. Po. Fantastike. Po është një ndër, në fakt, një ndër uniformat më të bukra që... Fantastike, sepse duken e si brazilian, në fakt, por presidenti si duket e lidh me stemën, me logon stemë të Jubandanjës, jeshil me këtë me dverdhën. Po, po. Shumë e bukur, jashtë zakonisht. Sidomos ke femnat, është akoma më mirë, akoma më bukur. Po, ma, triumfi madhë, pa tjetër. Emocionet e neshës ishin... Për nga fillimi deri në fund, kena pas nëshin me kino studion, kena zhvillu në kompleksin sportiv në Kams. Një po të nga një anë, ishim dhe më thonë të motivume për me fitu nëshin. Sepse kishim fitu në gjësën finale me një ekip rival direkt me Adën e Velipojës, që Adën e Velipojës është Vllaznia dhe ishte më thonë një ekip shumë i fort. Normal. Adë më thonë, në kishtë një... Dhe më thonë një ego më të malë, dhe më thonë nësha si finalisti tjetër që kishte dalë për një nëjshë shumë atlet. Edhe në atë nëjshë ka ardhe profesori i komptarës shqiptara atëherë, dhe më thonë që unë të kam kënë 16 vjeqe, 17, dhe më thonë kur shifte dhe vajta talente për... Normal, aty i shifte në finale, normalisht. Alë ishte finale, alë ishte shumë rëndësi shumë për mu, por ishte dhe personale, sepse... Në është ta nëjëse marstetit më në vitë dhe një njëftim për komptarën, do bjenë sy, pa tjetër. Sikur me ardhin, fakt. Edhe nuk po shenu është agon, fakt, nuk po më del të golit, dherë një minutët të fundit. Kam shenu golin e 4, se këndeshe ka dollë 4-1, pa ishte një emocion, dhe kur e shof një YouTube atë emocion, kam bo një festim në golit, që të shkërë shtamë si e ki bama, ja shtu i thamë vedit. Dhe më thonë, ka ke një nëjëshe që do të metët memorien teme. Gjithmonë. Shiko, kur imitoni këtë, shpete, kur imitoni në gëzimas, në Elvizi, kështu, imitoni femnat në bot, apo mashkujt? Shë në faktë, sepse... Aty më ka arë, si kërë... Sepse në fundit futboli është i mashkujt, dakor? Po. Shë është i mashkujt, se është edhe i femnave, pa diskutim, por... Në përgjithsi, shikohen, ta, lavdite mdhaja të... Shë në faktë, levojzë, akur shë në gulla... Hilin në për fleta, në për salta ure, në për gjanë. Bërë, edhe ata si mashkët, dhe normalisht. Po, se kam kështë dhamë, me dhe nga i qopë momentë. Se bëjnë nga herë nga i lize, si djemë të, i kam qefë ka herë. Jo, vjenë si kur një vide. Edhe kur grine, nëse kur bëjnë. I hedhem qafë shoqës, për shumë që ka pasur topin, ose nga një herë kur
Kur ke familjarët aty, për shembull, i drejtojnë gishtin, do të thënë për ty është goli, i dhurojnë puthje. Normal, normal. Janë edhe këto gjeste, që janë pjesë e bukur, pjesë familjare e futbollit, pjesë e mrekullueshme e shoqërisë së futbollit. Okej, okay, Ermal, kalim këtë tjetër. Po kjo është tash, kjo është kryvever, kjo është kryvever. Kjo është mërtnia ju bandonjen, mërtnia ju bandonjen, bashkë me tifoza. Në fakt, kur ishe të përmend për familjarët, u përmend gjyshi, u përmend mami, babi, u përmend edhe motra me vllajë. Por unë kam edhe një gjyshe. Gjyshe e ma është ajo aty me shami. Se më ndaj po më mlin televizion më thonë, po diri atëherë, po ku më ki përmend ti mua, si pas e lanë, po përmend. Po e pa tjetër që ta përmend. Si s'ka me të përmend. Me gjyshe, se po flas pak për, nuk po flas për fotën, po flas vetëm për gjyshen, një po normal. Ma kështu. Me gjyshen jena si mica me minin. Po pse të me gjyshen kaq mirë? Çfarë mund të thosh? Pse përsekuton? Për çfarë kështu e bën këtë punë ti? Na e dojmë shumë njëna tjetërën, por nuk e shprehim, e shprehim nga tresa. Dhe me thonë, kja nuk ka jetë po mu, pavarësi se nuk shta në mund t'i thamë një gjonë që nuk shta, nuk ashtë, nuk ashtë nuk shta për mi a thonë, së di qka kja e duran, prep në dënë, po pësi me i thamë në dënë prep, po shife që anë të thonë së di një gjonë. Nuk shta për e konsideroj, si mi të më minin, që nuk mund t'rim pa njëna tjetërën, po nga tresi të njëna tjetërën, së mund t'rim shumë e mirë, dhe dhe me thonë, ka i herë më shkrinë gazit, kur nuk ashtë këshu sportist, më nuk ashtë njek në ishet, por i ka qefë, dhe kur janë të po në ishet, thëtë, hamaj nënë, thëtë, ku shë boni gullin, thëtë, ata thëtë ninit, babit, thëtë, apo ata tjertë, atë babit nënë, thëtë, babit i thamë për shumë. Edhe, në fakt, kur i flasë për gjyshin, për babin, për mamën që kanë pas talente, dhe me thonë kështo, me thotë, kur shkosh të diku, thëtë, në permision, thëtë, Maselin të të panë përmenë, të të dhe mu. Se unë, thëtë, kur jam kënë të dikur, edhe unë, thëtë, kam bëhë, kur kam bëhë të akroset, edhe unë kam dorë të të para. Dhe me thonë që, dhe kja e ka një, dhe, e kam gjohë dhe prej kësaj. Edhe kur... Shëpë se sa rëndësishme është? Papa, normale. A shë rëndësishme, se ka qenë një shëshni që do të bëhë të akros. Se zbanë, sot nuk bëhë nëja shëshni akros. Sepse atëre e ka bëhë. Njëherë me pa hirë, njëherë me hirë, njëherë me detyrim, njëherë pa detyrim, por ama e kanë bërë krosin. Kanë shku dhe se shkolla, puna, gjithkund të ta bëte krosin. Po është tifozeria ma e mirë për ty, e tifozeria ma fantastike. E përshëndes shumë, le i tham që e du fort, pa varësi se nga trahë në nga i herë njëra tjetërën. Në fakt aty të shteja foto, ja, e kallë shumë të familjes teme. A ti në lëdikur është vlajkur, a ka një vogël, është gjyshja të poshtë, me zeza, mama, ale tjerë dhe më thanë, motra është diku aty mrapa, kur sa ty poshtë, mund shifesh edhe klasin, kur ka arme në path. Dhe më thanë, mërshin, përnotoshin fugona, në ardhë, dhe stadiumi për Klaudien. Shef, shërën tishme është kjo? Pa tjerë, në normal. Ja, mërgullushme, kjo është një pjesë shumë rëndësishme, asaj që konsiderohet zhvillim mirëritja jotja, edhe në profesion, edhe në mosh, po dhe zhvillimi jashtë zakonshëm shoqëror, për mu është një nga gjënat më të mëdhaja, më të rëndësishme që ka. Ja pra që sporti e bën, ja pra që arti e bën, ja pra pse është shkodra e madhe, për këto punësh e madhe, për këto punësh e rëndësishme. Pastaj ndërtesa makinat bukura mund të bësh sa dush, por këto janë më emocionante. Makinë prishet, shkon për hesabin e vet, kurse kjo mbetet për tani. Lumturia më mëmë, kjo është lumturia e jashtëzakonshme. Ato janë emocione për të gjithë aty. Në fakt këtë vetëm ta konsideroj edhe si këto njerëz janë mbështetja jeme. Normal patjetër, pa diskutim. Edhe me që po flasim për mbështetjen post këtyn e personave, në fakt në fshatin ku jam rrit, njerëzit më adhurojnë për atë që unë baj. Normal, patjetër. Edhe, dhe më thonë, ata mundohen që ma shfaqin këtë talent, e shprehin këtë talent, por edhe në përrejtë sociale, dhe më thonë, mundohen, më shpërndojnë foto, e bojnë me knatësin më të malë, dhe më thonë, edhe i falenderoj shumë, sepse aty të këfshati e ma është një person që ka një faqe, Zefjona, Andrea Zalli, në përshëndes shumë, dhe tjerë që janë aty lëshgulli, normal, pa tjerë,
dhe më thanë më shpërndojnë foto. Pa i do t'i t'i gëzuar kur ta shofin edhe emisionin, pa tjetër. Edhe dhe më thanë më bojnë reklamë dhe më thanë për atë që unë baj, unë kja është dhe më thanë kur ti i banë krenar për atë që ti banë. Ti e një dhe aty që më të shi dhe ata do të me të respektu, është komuniteti jotë. Po, jam shumë mirë. Dhe detyra jote është t'ja kthesh këtë, këtë lloj. Normalisht. Edhe kur punon fort për diçka, okay, ti e bën për vedi, për kënaqësinë tënde. Ja, ja, e bën edhe për ta. Po, po, do të më menu, e bën edhe për kënaqësinë e tjerëve. Normal, patjetër, patjetër. Kam njerëz. Nuk je jashtë atij, atij komuniteti, nuk je jashtë atij. Asaj atij mjedisit mrekullueshëm. Sot jam kam një mush shumë, domethënë, ta rish shumë gjona dhe i falenderoj pa diskutim fetojnë. Ecim normal, kalojmë këtë tjetra. E fakulteti, pa tjetër. Fakulteti. Mishte fakultetit, një periudha fakultetit, ashtë dhe më thonë, kur ti e shëvedin të rritën. Normal. Nuk kemo, dhe më thonë, nuk kemo që a merë ka e herë. Dhe më thonë, rritësh, kaqë ke, dhe më thonë, e ki kryuat personalitetin tamë. Shkolla, fakultetit, spese gjimnazit, si kur thome, ashtë pak më ndërmi, ishte kurse, kur vjen këtë stad, i diplomohesh dhe shëvedi dhe më thonë të rritun dhe me nën pak ma nëryshe i dhe më thonë në ushta më përpora ki me nuk pak ma nëryshe të shme në nëryshe edhe kur gjimnazin e ki kalu një fshat fakultetin e kalu një qytet dhe ashtë pak dalim, fakt me thonë drejten se... Në gjë, je ma kozmopolite, e kuptoj, e marvesh, në del ma në raporta ma kozmopolitane, dhe metropolitane, tashma, nuk je ma në një komunitet kaq të ngusht, por do të hapesh edhe në mendim ma hap. Në fakt, e the bukur edhe atë edhe kjo është e pesta ose i gjasa se ma e mendë mirë, sepse në këtë mosh, fillon e mendon të që si kemë rritë gjithë shka, je... Në fakt, je rritur komplet. Je rritën vetën me centimetra, nështë nuk rritesh ma me centimetra. Me të gjitha tjera dhe të rritesh, që zbën? E sidomos me eksperienca dhe me mendim, pa tjetër që do rritesh. Pse që do më tushti mu, së rritë ma unë, gjështë e djeshtë të shi. Prap do rritë. E ku vërgumë të rritë. Ashtë edhe kjo, ashtë edhe kjo, i kohë e bukër, i kohë e më kundush. Shumë kohë e bukër, dhe edhe mitësi tjera, komplet nëryshë dhe më thanë. Biseda tjera, edhe për të veshin i ndryshë, edhe mënyrat folur i ndryshon. Pa tjera, pa tjera, pa diskutim. Dhe që ju keni qenë edhe fëmijë të mirë, dhe më thanë, unë di nga përsëreshat një pjesë, nuk, edhe me vite, nuk fëmijë të mirë, nuk, dhe më thanë, studentat mirë, gjithmonë për te edhe për mund fëmijë do meteni, po, mirë, mirë, pa diskutim, pa diskutim. Po edhe në fakt nuk kam pas asë njëherë këtë prej këtyne, sepse, dhe më thanë, para gjykimin. Nuk e kam pas për asë njëherë për këtyne, dhe më thanë që ti vjen për i fshatit, ose, Në është ta mund të kërë me nuk. Bimë marë mirë, bimë marë mirë. Po, për të thaj nuk e kam pasë se njërë, nuk pakar në shprej. Janë vjetërësira të punë të shprej. Në fakt, janë shumë mirë me të tonë. Së funksionojnë ma këtë punë. Pa, nuk funksionojnë seriosisht. Pa pse që jemi ne kur shkojmë me disë Londres, nuk jemi për fshatit. Nuk funksionojnë ma. Dakord, krenari për atë qytetit, krenari për atë të fshatit, krenari për atë malqis, krenari. Njerëzin atë tonë, sot nuk funksionojnë më kone e globalizmit. Nuk është ashtë gabim edhe me e thonë, por... Jo, nuk është gabim, me e thonë, gabim është me e paradjiku. Me e thonë, shë është gabim, që absolutisht. Se cili du të me pas krenarin e vetë. Edhe mentaliteti, shikote, që mentaliteti është afru shumë. Nuk është se, janë gjithë qendra urbane, gjithë kanë internetin, gjithë kanë, këtë njënë, si që kanë klubet i kanë gjithë, aftësit për të shku, për të lëviz, makinat i kanë gjithë, prone kanë gjithë. Nga herë jetohet ma mirë atisës. Ja ta japon me firmë që ti, me gjithë se unë e kam qendrë, shpinë, në shkodër, ti jetën ma mirë atisë. A këtën? Edhe projekcën e ka morë shumë shtetë. Normal, pa tjetër, pa tjetër. Por në faktë, nga kenë për shemë, ose kur në gjimnaz jena, dhe më thonë, ma thjesht jena prapë, por këtë për shemë, jena tonë sportista. Normal, pa tjetër. Këptajnë, është pak... E nese, fakulteti edukimit fizik është më ndryshe, sepse... është më ndryshe tjerëve, sepse ku diun, transmitohet aja pjesa sportive. Mu më duken këta më racional që sa bje fjalla ata juridikut. Sepse, nuk e di, këta përbalen edhe me anën racionale. Në fakt, më nëjë se dega jun, është dega ma
Më e bukur, po si po, por edhe më e gjithëpërfshirëse. E qiltër edhe gjithëpërfshirëse, ke drejt. Na do më thonë, nuk e di cili pedagog në ka thonë që ne edhe në honë me në qumë, në mundalin për situatë. Normal, deni për situatë. Do më thonë, jena... Pa, diskutim. Në studiojmë... Edhe bisedin e keni më qiltër. Sportivët gjithmonë e kanë bisedin më të qiltër. Nuk kanë... Si më thënë, nuk kanë shumë idejnë për ta marrë mendimin këtu, e jo me nxjerrin këtu, prej këtu e këtu. Shpeshherë tjerët e marrin e çojnë për vende tjera, si më thënë, pastaj e nxjerrin. Kjo nuk është punë mirë. Pjesa sportive e ka kollaj, nga këtu bën nxjerr jashtë, shkurt krejt. Po është e drejtë për drejta. E drejtë për drejta është mungesë në shoqërinë tonë. Pak duhet edhe me falendëru ato pedagog që puna aty në palodhshme dhe më thonë që bojnë me ne. Pa tjetër, pedagogë të kenit mirë. Me në gjerë dhe sa ma mirë, sepse kur në marojmë këtë stat jetës, në më ndaj dalim një dhe më thonë, shofim, dhe më thonë si i thonë, zojt e vetit. Normal. Edhe kështu që ataj dhe më thonë gjithmonë kanë kenë kujdeshëm me ne, në kanë një mu shumë. Edhe, normal, si mas më ndimu ku ato janë profesionista vetë. Pa, kanë qenë sportistat gjithë, sportistat dhe sportistat mirë. Eci, mërmal, kërëm këtë tjetra. Kjo është shumë e bukur. Do të lutem që të shpejtosh, por këtë do të maserosh mirë. Kjo është të mërgullushme. Okej, filloj me... Lidhen me të dhjemi nga tjetërin, po përfëtëve me të parë nga tjetë. Dhe më thonë, ishte grumëllirë komëtarët, mitësore, përstori besoj shumë të unë. Edhe, por, në fakt, nuk më fut informacion parë. Edhe... Kishim në ishin me Turqinë, edhe ka kënë një në ishe shumë emocionu se unë nuk e priqa se do jem në formacion, edhe po priqa dhe më thonë në stojnë e rezervave kështu, isha duke po në ishin po fe emocionit, dhe më thonë sepse unë nuk do futëm lojë, sepse i kisha hek shpresat, kë nuk do në fusin lojë. Mi po shëf përstorin që ishe të nervuzu me një lojtarit që tha, unë tha këtë ta ka marrë, tha përstu e dieta në dhe këmë më banë, tha lojën mija. Ale, si do të komonë me më thotë, Klaudia, del në zemje. O, zëti ma. Kusti marë prestër në zemje, po, ale, fillo të banë zemje. Dhe ka kënë minuta 7-5 kur kam hinë lojë, ale rezultati ishte 0-0. Edhe kam shenu gol minusën e 88 dhe kena fitu me Turqin 1-0. Edhe këtë është po baj pak me qesh, me që Gjergj Kastrioti 500 vjetë, dhe me thanë smujti. Edhe ti u bane si që unë për 10 minuta. Si s'këtë e bërë. Unë për 10 minuta mujta me fitu në ishin me Turqin. Kurse poshtë, dhe me thanë ishte mas përfundimit në ishin, s'kam pas emocionet të pa përshkryshme kur një zonjë, një gjyshe prej firit, gjena të ofër me dy mesat vogla, edhe thëtë bravo të kjoftë, maj vajstët edhe, bane thëtë dy fotografi dhe të mejta dy mesit e mija, thëtë, edhe të rëjta në të mirat, edhe ka bën një dedikim në faqen e saj. Që për të lexojun, një kujtimi pa arruar, me dy mbeskat e mija, që shtona nga jugu, Kaltrina dhe Amelia, me të ëmblën Klaudia, që në nderoj me golin e fitores, faleminderit nga zemra e dashur Klaudia, Zotit bekoft për gjithmonë, me mirë njoje, gjysh e vali, nga fjeri. Shumë e bukur, jasë zakonisht e bukur. Shumë e bukur. Aty janë besat e saj, e? Besat, dhe më thonë, ata mund kënë kënë, dy fanset e mija të mohtë pare që unë në pasë në njerë. Eshe sa emocionu se sa e bukur është? Pa tjetë. Jasë zakonisht e bukur. Shumë. Kjo të shie është, dakord, e bënë golin e shi fitore, po kjo është një super gol tjetër. Êshtë n është shumë bukra, jasë zakonisht bukra. Mirë fitorja, dakord, që është shumë rëndësishme, një fitorja është shumë rëndësishme. Po dhe këto emocionit më rapa, të lumët, Klaudia, të lumët, të lumët, jasë zakonisht lumët. Jo vetëm për golin, për edhe emocionit që transmiton. Eci me mërallë. Auditori, e, pjesa. A të formë për pjesën e fakultetit për bachelorit. Tu a mërojtja, e? Tu a është mërojtja e masterit. Masterit. Pra pak më arritën këto. Pa tjetër. Edhe aty, dhe me thonë, kalova një vjetë e gjysë master. Edhe aty mund të lidi ma të pjesën kur edukimi fizik, dhe me thonë, të formën pak ma shumë se mund të kitë një dek tjetër. Sepse
në master në boshim edhe lënë psikologji. Qartë, normalisht. Gjona tjerë, dhe më thonë që, edhe ku shkoshim, shko, dhe më thonë që në seminar, po që na duhen këta, po që na duhen. Pa tjetër. Po kështë të thoshim, dhe më thonë, edhe. Por me sukses u më edhe këtë cikl. Normal. Edhe në fakt, jam edhe këto kërnore për vedi. Pra, mbas bachelorit, po, masterin. Edhe masterin. Shtetje shumë edhe prej pedagogve, kam kene edhe një nëzonë se një studente, po tham se nga trova një studente që nuk kam kopju as njëherë. Dhe shdo gjonë që kam bo, e kam bo, ata si që unë kam, edhe tu e sjallë kryt ka herë, herë djotas dhe herë mojtas. Për në dënë edhe përshërisha fort. Edhe ti e dënë atë, për edhe dënë fort. Për mu me të shmi mirë gjithmonë, në këtë drejtim je me të vërtet vajtë mirë. Dhe të shkina mirë dhe me thonë ta ja foto ja pare. Pra pa ashtu duke, si ta ja foto apo. Po pra, i fëmija i mirë, nuk i ka i kusë, e thetë, ishte. E që mërmalt. Edhe këtu e qeshë në egzume, si në atë moment. Këtu të shi janë kapitinja që edhe vritet edhe qoptohet. Qoptohet edhe kotë një herë, apo edhe plotë. Po takon mërë edhe plot edhe kot, ta është futbol, normalisht. Më fa ka herë edhe kot për i dëshirë smalë që ke, dhe është gabinisht. Exagerimi, të ava. Po, këtu mora një stat tjetër, për më thonë. Derik, para 3 viteve ose para 2 viteve gjysë, isha në ushta vetëm një lojtare. Normal. Që kontribute, po atë shumë sa kontriboj. Merë dhe më thonë një... Po këtu është një përgjësi tjetër, është një vlerësim tjetër. Një vlerësim tjetër që më bo një presidenti, që më dha shiritin e kapitenit. Tashi, unë nuk e di se s'po flasë të emër presidentit, a je dinë më mirë, përshamu, se unë e kam këtë shirë kapitenit. Pa e flet me superlativa për këtë punë, edhe kur bizedu më bashkë për punën të anët, a je meriton e vajzë ashtë. Me falenderoj shumë edhe që ko besim të unë. Normal. Shirë kapitenit është një përgjësi komplet tjetër, por asë një herë, dhe më thonë, nuk bajat se, okej, kam shirë kapitenit dhe tash, unë po baj qatë dun loj, po baj qatë dun fusht, tira t'jafin maksimumin, unë po baj sikur, dhe më thonë, kuptan, unë jam komplet e nërysh, e nuk shta mundohë me lonë shumë, mundohë me lonë shpirtin fusht, por një vesi keqë që kam ashtë që nuk shta nuk flasë shumë, nuk bërtas të kë lëtorët e mija, po e flasë, nuk, dhe më thonë, nuk i bërtasë se e bërën e kështo, dhe më thonë, rriqët sin teme. Edhe shpesh herë më thojnë, pse Klaudia je ka që qetë, ose kështo. Shiko, unë kam një shirit aty në dorë, në qovë se ti do me marrë shemë të unë, pa nësi unë. Dhe më thonë, rrje qetë, mos të këthe fjallën albitri, sepse në qovë se albitri e ka lanë kartojnë e verdhë, ti nuk e këthe në mrapa. Ti nuk punë është me këthi më mrapa. Papa, ajo më duhet marzi i fare, gjithmonë, në gjithë moment. Adin edhe dhe më thonë, ba nuk pak si unë dhe më thënë qohë se unë nuk po t'jap ty këtë knastin që jam kapitene nga njëherë që unë këna to nga treset e vogla, po mi ba nuk si unë pak a shumë. E shtatë ta kjo. E shtatë ta? Mirë. Po pa tjetër, nuk mund të bësht të ekshibicionistën ose të bësht të prepotenten. Pa. Dakord, mund është edhe me thënë në e fjarë, po prepotenten nuk të bësht. Unë jam kja që jam. Ti e duke bërë shemullin tanë. Në qohë se unë jam kapitene dhe më një shemullin tip. Dhe manë, kjo është e gjitha. Edhe në fundë dhe me thonë, të nëjshëve kërë mërë nëjshët, mundohem që pavarësi se ekipi kundërshtarë në ka rapë një rezultat keqë, ose kena pas momente gjatë lojës, jo fërti mira, mundohem që sa të mërë nëjshëja, i jep dorën edhe arbitrave, edhe vajzave i përqafoj dhe me thonë, në lojë suksese. Sepse ajo është lojë, njëra të janë të lojës, dhe më thamë të fair play, duhet me e pas gjithmonë. Së të gjamë me të në 9 minutave dhe... Kur gjatë tjetër nuk të regonë vetëm qytetrim, asë gjatë tjetër. Po të regove qytetrim, i ke të regu gjitha, e në regu, kre. Njësoj, asë usilë dhe aji që thame, e në Finlandë dhe Danimarkë, asë usilë dhe aji. Bile nga jera ty dhe mund të bëjnë një gjatë tjetër. Ti silë është tu, ti pra? Që ishe në bushat, ti që ishe ke fshati jo, ti që ke bërë fakultetin në Shkodër. E shikon që s'ka në rëndësit madhe, se nga jetë? Për shemull, momentet kur rëtëzohen, për shemull, se kur... E di se ka po asfaj, kundërshtarja, në që se vjen dhe më ofra dhe më jep dorën, sepse kështu është regullë, në fakt, unë nuk nervozëllë, në i thamë, po pëse më luj më letë? A dhe në dhe më thamë, jep dorën, okej, sepse edhe unë është ta mund të baj
në atë mënyrë pak më vonë se para disa minutave. Nuk marr hak. Bryla cop. Pa, nuk marr hak. A kjo pastaj marrja hakut, mos e ne që çon. Nuk e shtel në atë. Jo, nuk e nuk marr hak. Çose e marr topin, e marr dhën, çose mundem, nuk nuk ka se bëj. Eksakt. Mund nuk e di tash a jam ka çë mirë, domethënë apo shumë e keqe. Unë gjatë karrierës teme, të djetit gjysë që kam, kam marrë vetëm një karton verdhë. Kuq, zero. Dikush më të më thonë, ti nuk lunë, fort, ti nuk lunë. Por, unë kam ego dhe në qëse unë e marrë topin, nuk e marrë me dhunë, për shemë, unë i marrë... A kuptajnë, të shtu ke ditë është ashtë mirë që s'ka marrë kartona ka shumë. Unë u sjarova për këtë lloj gjaje që kur më thejë në shkollë, unë respektoj institucionet. E të futbol dhe që institucion. Ka rregulla. Po. Do ti mundohesh me zbatu. Po. E kuptoj unë këtë gjë. Prandaj merr edhe një karton të verdh. Dhe atëherë kush e di se si e ke pas punën. Kurse këto bryrat i ke ban cop. Për, po, për çdo neshje s'ka neshje që nuk shkon. Pra, vërteton që ti je duke mundu. Ato bryrat e vërtetojnë të kundërt në atë çfarë the. Që ti mundohesh plotësisht për të bësh pamundën deri në ekipi dalin sa më mirë. Eksakt, normalisht. Ermal, kalim këtë tjetra, po në bërim përshtypje ato vajzat veshur me zeza për edhe arbitret. Po këtu kemi një moment tjetër të bukur, simpatik. Të trija këto vajzat quen Claudia. Normal. Por, gjithë cile dhe më thënë, kanë profesionet nërishme në foto, se jo njëtë. Të vajza e aty të foto ja apuar me të kuqe, mund të konsideri vetin si... Ashtë si të foto ja apuar. Kështë jam fushë. Kështu më beqen me kënë fush, e qeshën, futboliste. Tek fotoja dytë, ashtë një pasqeni jemi, që më është zbulu këta kote e fundit, aktore. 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 Kjo da shofim. Edhe të fotoja e tretë, nuk e di se si mund ta... Claudia Fashion. Sepse një aktore dhe një futboliste janë dhe fashion. Pa. Aty këtë dalë në civile, si më thënë, dhe je fashion. Dhe më thënë, edhe, ku do dhe më thënë që se kam një... emision, një, dhe më thonë një, nuk e di si mund të them, një mramje gala, apo diçka, mundon t'je me kurume, dhe më thonë edhe, unë në fakt mund nuk e di, po tham pak me qeshë, unë kam një parokjer personale, të thonë që e konsideroj unë, se nuk ashtë vetëm për mu, por edhe një roba qepse personale, dhe sa herë që kam kështu gjanës, shkoj dhe e baje e qepi e gjanë, edhe për në shkoj dhe më thonë atë edhe një mentet. Më thëmë pëlqenë me kënë kështu me detaje këta këtë pjesë. Është Claudia e, në tre poza të cilat përfajsojnë dhe tre momente të rëndësishme dhe pasioni dhe jetë. Kështu që duhet pa tjetër edhe Claudia e tjilë. Kalojmë, Ermal, kalojmë këtë tjetëra. Këtu e jashtë? E, sa, si fillojnë me mbazë zemrët, është rak, tak, tak. Këtë jam në Amerikë, ashtë ondra jeme me kënë në Amerikë, e realizova, vetëm ta preku një herë Amerike, kështu mendoj pak ma vonë të jem në Amerikë, dhe më thanë, në fushën e blertë. Kam kontribu shumë, dhe më thanë, edhe këtej, por një ditë mendoj që tiko diku tjetër, në është atë tjapë dhe pak kontribut, dhe diku tjetër, dhe më thanë. Kështu e mendoj, ndoshta për më mirë. Këtë drejtë ta mendosh. Gjithmonë lartësitë profesionale kanë edhe lartësitë e vendeve ku thuhen. Ti nuk e kurgjan kundra vendit tënd, je shumë mirë në vendin tënd, je shumë i lumtur, do të thësh atë ke tregu lumturinë. Por edhe edhe lartësitë e tilla janë pranueshme, janë ëndra. Në fakt jena kështu rrit me familjen. Normal, pa tjetër. Kudo familjen, edhe unë gjithmonë e kam pas pak problem këtë pjesën me ik. Edhe, kur e mendoj këtë pjesën me ik, mendoj dhe si adhi krytë mrapa, që jam dëllonë mrapa. Normal. Mendoj se familja, babi, mama, gjyshi, ne na ka lumë të rinë të në matë male. Edhe sa më shumë në tjena ofër këtëne, ata më duke si kur më gjatë jetojnë. Ale nuk e di, dhe më thanë, gjithmonë edhe një hap pak mrapa që mastik, vëra, ne kam vënu në është ta ka qonë. Unë nuk mundem me të thanë që ti të
Tani ke gabim. Për kundra, zi ti po fleti jasë zakonisht njerë, jasë zakonisht bukur. Por unë, mundë me thanë edhe në kualitetin e prindit, si që kam thanë edhe vajzës time, që për profesionin edhe për andrat, ti nuk do të pengohesh asë prej nanës, asë prej babës, edhe po të ishin gjallë, edhe asë prej gjyshit, asë prej gjyshës. Sepse, fluturimi, kratë janë tujet edhe ne, lumturin më të madhe kemi, kur të shofim ty në kulmin e karierës edhe në kulmin e suksesit. Dakor, ajo nuk mund bëhet pengesë, kjo... Asi herë se në bëhet pengesë, por është ajo zemë që shumë të përmë rëpa... Të kuptoj, të marvesh, pra në ta është ishe shumë mirë. Është një dualizëm, është një dualitet që nëllë, një dyzim që nëllë në koshiencën edhe subkoshiencën tanë, një kosisht, por ama... Kjo që tashu në fund të shi e shumë rëndësishme. Nuk ka prind që të nalon me zemër edhe me kur ti do me marë kulmin e karierës, kulmin e suksesit të anë personal. Dhe e shumë njerë. Shofim një Amerikë tjetër? E, që mërmal? Këtu je fashion në United States. Po. Normalisht. Këtu jam në Jacksonville, Florida. Jacksonville. Në faktë, kur jam kënë pak ma vogël, nuk asë e kam mendu më shumë këtë Amerike. Por dhe të rritë, edhe të po, se qam pëlqenë mu ma shumë, tezën e kisha atje, edhe insistoshin shumë, pëse s'vjen këtej me në ataku? Për thosha, po jam këtej, gjithë mund me këtë mena jam këtej, jam të lujtop, kam futbolin, me familjen, pëse, po provoj e më kajtë në ataku, provoj viza, gjona, kështo, po mirë okej. Më shmenja. Edhe, provova tentova vizën, ndoli viza, dhe përfonova në Amerikë. Kur kam shkel në Amerikë, ishte zdi, dhe me thonë, nuk mu besoshin sytë Klaudia Rotani, prej ranzave të bëshohat e atje, përfonoj në Amerikë. Aha, sa Amerika për e se e shpër mu. Apo, dim, po, se... Po e, për të ishte e pabesushme. Po e pabesushme. Normalisht. Edhe është një honor që moralizu, edhe besoj që... Këtu ke dhe klimën e mirë. Po. Florida është 25 gradë, gjithmonë është fantastike. Fantastike. Ti ke dalë në pjesën, si me thanë, industriale, ke ura, ke gjithë gëtë qile dhe këtë. Ke ishe downtowni. Ke downtowni, pa tjetër është qendra e ngritur, po Florida është edhe e shtrirë, ku ke oborre, ku ke shpia druni, ku ke është, është e mregullushme, është fantastike. Si nërfilma, pa më dukë, se më nërfilma. Pa tjetër, pa diskutim. E si, normal. E nëse e lumë të reke një busjeset të dyshushme, por... Dhe lëpjeve. Doli. O, së zëtë sa, herë e kam përmenë në këtë futbolist. A thua, a thamë, a më shef kënë e herë të full për te, e të vinë e herë të takarë. E nëse ka fanëse shumë në gjithë botën. A unë thamë ka fanëse shumë, po si unë zë të kejtë. Normal, normal. Në faktë, unë kam një historie dhe lëpjurë, në kam shprejlë në disa intervjistat tira, që Bobi, jem kur unë kam linë, në kur pritë që kisha me dalë vajzë, me nushin që dhe të dalë djallë, ale kë kishte kulmin e karierës dhe lëpjurë në 95-en, ale do të me ma një të emrin mu, jo Alessandro, po dhe lëpjurë. Dhe lëpjurë. Dhe lëpjurë. Dole dhe me thonë vajzë, edhe të shgjyshe, edhe të cista kena një termin Del Piera ose Del Pierina. Po, dhe me thonë jam rritë gjithmonë me këtë futbolist, me emrin e ti, me bluzat e ti, edhe me thonë edhe ku do ku shkoj, ku e përmene si futbolistin të më preferum, si idullin të më që një dit, nuk e dit, nuk du shumë, thesht me taku e bëjt foto me te, edhe me i thonë që mi thonë italisht? Që di thamë këti italisht? Një legend, di thamë. Pa si... Rëndësishme që të vinë momenti. Po këte nuk e ke në Jacksonville, që e ke ma afer. Dhe ashtë... Jo, jo, në Amerika, në jashtë. Dele dhe në? Pa, vjen ka herë të në Torino me pa Juventusin, po. Së në ka taku rruga një herë mu, po, bashkë. E që ma... Nese, kjo është pasioni, normalisht... Unë jam me Juventusin e 82-shit, Klaudia, unë jam me të Tardelit, që me thanë. Pastaj,
vim avon me bagjen, e mëse nërë dhe pjerë. Pa, pa. Ka moshën e tjerë. Në faktë në vlajnë, me që përmende bagjen, vlajnë, kur ishte i vogël, gjithë mëja kënë alonë flokë si bagjë, sa ta ka qërejla të mëra, pa. Si tonë, dhe më thonë qëto. Dhe... A pa, unë ashtu janë tërë delë gentile, Zof, ko, të dhe të dyshi, Italia fantastike, Italia më e mire gjitha kove, po ishte Italia më e mire gjitha kove, se ishte Juventusi fantastike. Gjithmonë, kur Italia ka pas Juventusin mire, dili dhe kampion e botë. Ose në vend dytë, ku dihë si që temë të që. Më që më kujtove tifoz Lejko në faktë Juventusit. Nuk e di a ke vuri, dhe më thamë ati se sa je tifoz vetë, por unë i përjetoj shumë në ishjet. Aqë shumë dhe më thanë futëm të aja neshe, si kur ju jam unë të lujtë, për nuk e di. Kur e një ku neshe, një Juventusit, kur humë Juventusit, fillën një skuqje ftyret, një morgje me në tensioni, shkëndë që dhe më thanë, një ka herë, aqë shumë të foza jena, sa rëzikojmë dhe jetën tonë për këto. Thamë ka herë, nuk e di që a kisha lonë, me shku me e poj, her live të lujt, nuk e di. Pa kolaj është... Ne, no, te e kalon të shpëtë. E kalon ky, pa. Vetëm për mu, pa atje, kenit më i tje. Dhe rrethi shuqënor, i tham, të hajdim. Këtë duke pyte që mi mu e din se ku që shpëtë. Keni tifoz a bol edhe në Tiranë. Ju keni tifoz edhe kryeministin me Juventusin. Ua, keni tifoz a bol, keni Itali, gjithë kënë. Po, që për shumë, shku mi thonë e pia, marë marë abonim, me këtë Del Pieron. Mirë, edhe kapiteni aty dhe Del Piero, shumë mirë, shumë bukur. Kë foto e kam bërë kur ka pas ditë linjen. Mirë, Marë, ka lëgjë tjetra. Kur ju thamë lë rrethi që shënorë, i thamë që ju e dini se ke duen, Del Piero ndu. Këtë ka shumë emisione dhe më thonë që ftoj njerëz bojnë të lumë, të në i thamë ati të qiposta, të qiposta për te, i thamë ati, në qoni mirë të Maria de Filipe, ma bini dhe Lipierot. E, kështu, edhe kjo tjetër. Kjo është shi. Kjo është faqa e talentit në aktrim. Këtë mund të alili dhe më thanë edhe matë pjesën e më përpara që aktivitetet që bëjnë kisha, në animojnë më shumë që me dalën pa dhe talentit që kena ose dhe në ti që në mund kena. I marin, i kultivojnë, i zbulojnë, po, i trajtojnë, edhe? Po, këto jena një aktivitet të teatrim i gjeni, kur u bo në janar, dhe prifti jonë kishe një ftesë dhe më thonë që të merte pjesë me një komedi të kjo shfaqja, dhe mu në mjoftën, dhe thotë që kema orë, thotë, ke një rol, thotë, të rëndësishëm, thotë, të kjo komedia, edhe ki rulli një plaket e ma shpjegon. Por unë, para kësaj, unë kam përfumu dhe më hanë edhe dy herë tjera në për kështu komedi dhe gjithë mund kam kenë në rullin e plaks. Se di që kam lidhë me këta plakat, në fakt, por... E dikush dhe ta lundë, e lundë ti. Po, shumje. Edhe... Dhe më thonë, nuk e di, kam pas rullin një rull kërësor, por e di cilisht i momenti, më i bukur, kur ba me provën generale, tek ato... drejtuset, më thonë që kishin me po, aja vlen me bo, ato jetë, më thonë që ishte ose me hek, ose me zhvillu në skejnë. Edhe ishim tu e bob, por nuk ishim aqtë, se më thonë, aqtë motivum. Edhe e bobe thjesht, ishte demoralizu krejta i drejtusi i misionit, thas, nuk ju duk gjohit, a, i të marim i njërë, se, ashtë nërishë në fakt kur je në provë generale, dhe nërishë kur e shfaqë live. Erdi momenti me shfaqë në skejnë, erdi momenti ma ta fjallë të mija që kishi me ba, so fulle një fjallë, tonë publiko gaz, jadolla, thashë. Në me thonë, jadolla, ka që dhe ishte onë, ka që ishte motivim jemë, o tonë, dhe me thonë, komedia, 8 minuta se ishte, shkoj vajale. Ashtë pra edhe një, është edhe një, një futboliste, e mirë, një lojtare shumë e mirë, një kapitene, bënë edhe plakën në komedi. Pa, nuk e di... Kishtë një batutët, do të përpërnoj e zërin që, si da bëj e zërin si plakë shua, po? Jo, në fakt, nuk ka se e bëj si plakë, për thjesht e holloj pak zërin. E holloj, pa. E holloj edhe për tasë kështë si kur bëjnë ta plakët. Ok, ok. Mirë, ma. Për nga që dhe shkoj mirë, shumë e ta plakët. Normalisht, pa tjetër, dhe shkon mirë, jo ke marë i ti edhe... Kam gjyshe në shpi. E që, nërmali.
Ekipi. E, çatë. Ja është ekipi jem, pra... Sa qunat mirë, ta. Ja, ja, vajzat mirë, këta të mërgullushme. Të vajzat të mërgullushme, shëshni e flok të lidhë në gjitha. Po... Pa e dhem si quna, unë. Në fakt, ka i herë kur e mendoj, mo shumë koke në kalu me... Kam kalu me këta, e sa me familjen ka i herë, sepse stërvitja, neshjet... kalojmë shumë bukur bashkë, dhe më thonë... sporti, prape për sërës, sporti tjep kulturë edukative, dhe më thonë, një personat në nëryshëm, shëqnit në nëryshme, jo si në gjimnazë, në fakultet, ashtë komplet, kja familje, këtë e qëj familje, kja familja tjetër, familja jam e dytë, në faktë në kam pasë dhe fatin, se nga që luj, kam lujt për 9 vite, 8 vite i gjysë 9 vite me këtë ekip, kam kalu shumë ekipe, dhe më thonë, ka kënë revolucion. Normal, po tjetër. Këtu, unë këtu jam, se jam ma e malja, unë që e shop. A kuptan, dhe më thanë, kur unë kam lytë më përpora, jam kënë përshema ma e vogla, dhe kam kalu shumë me ekipe. Kjo është ekipi, mund them aktual, përveç një vajzë që për momentin ka ikë me lujtë në Francë. Kjo është ekipi aktuali jemi, këta janë vajzat e mija, këta janë bashkëpunëtorit e mija, këta janë kolegët e mija, zdi, dhe më thanë. Po atjetër. I përshnes shumë. Edhe? Edhe i du shumë fart. Edhe qërë mund t'i thua është? Jetë atjep shumë sfida. Edhe një ndër këto në akena marë. Ashtë futbolë. Në qose e ki seriosisht me pasion, në qose seriosisht e ki me dëshirë këtë onër, në qose seriosisht e dënë shumë atë fushë blerë dhe atë top, kur mas mu dërzu, sepse gjithmonë dhe dalin në diqa tjetër, gjithmonë të dolin puna jote. Normal, për ditë. Edhe, jë thamë që mas me hek asë njëherë dorë për jëndrave, sepse ku ka ma mirë, se se mu marë me diqka, ka që të vleshme, sa është futboli, edhe ka që edukim që tje futboli. Në fakt, unë thamë dhe diqka që qëllimet e mira, edhe besimin vetë vete, nuk kanë me të lonë asë njëherë në baltë, dhe kanë me gjithmonë me zjarë kampion, dhe sigurisht kur kjeli Zotin gjithmonë për këra. Normal. Kalujmë këtë jetë normal, të të flasim. Edhe për këtë temë, jasë zakonisht, para, kemi edhe këtë që po, ashtë e rëndësishme? Po, kemi, po, mund thamë diçka që ashtë e rëndësishme, të kjo, në fakt, mund pëlqen shumë të baj pushimet, sidomos Montenegro, sepse në post fatin që kam hallën e ti, edhe sidomos të kote fundit, dhe mos ta 5-6 vitet e fundit, kaloj pushimet në Montenegro, aty në Sutomore, në plajsh. A gjithë më shkej me motren, ala ku do ati jema me motren, pushimet me motren, dal me motren, shetisi me motren, por, ka një problem ati e të këtë veni, të kja fotoja, është taj detja të mrapa, a që bukur ashtë, ti e dënë fort, shumë e du fort pashtë, po në fakt, nuk di not. Këta shi ma mirë më shma kishe thonë. Një futbolishte e mirë, një kapitene. Gjithmonë, e kena ka i gjohë, kjo është fubia, jam e ma si futesh, mame. Si futesh dhere aty, apo dhere me jeri ashtë? Jo, po ti, onë baj, në fakt, jam, nga që jam edhe aktore e mirë, baj sikur, ban, okay, sikur. Kam problem, sikur, kam gjithë gjohë për vendi. Por nuk e di, dhe më thane, cilësoj si fobin të eme më të mole. Por si për me ti shu ujë e vetë i këshu? O, me tragen që ose më, ja, s'ka, shëndë. E nëse foto është shumë e bukur, lidhe me detin është fantastike, është ja zakonqme. Më pëlqen atë shumë, dhe më thane, është kryon një qëtësi shumë të bukur, por më mërzit ka i herë se nuk di me përpunu, si topin atë detin. Exakt. Mirë, Ermal, kalujmë këtë tjetra. Shumë e bukurë dhe kjo. E këtu dalim atë tjetë ashi? Po, shumë foto e bukurë. Unë besoj shumë të Zoti. Edhe jam falenderu se gjdo ditë dhe gjdo natë për gjdo arritje e falenderoj për shnetin, e falenderoj për gjdo të mirë që na jep gjdo ditë, gjdo minutë të më thonë tjetës. Ku do ku shkoj, dhe më thonë, ku do ku jam, dhe më thonë, kur kam ditë shka me bo, unë nuk iku asë njëherë, po bësha jenë e kryqit. Besoj shumë, dhe më thonë edhe, besoj se të besosh në Zotë, ashtë ke një motivim edhe
ke një mbështetje shumë të madhe, sepse e din se dikush e ke për mikry, është angjëlli jot mbrojtës. Unë ashtu e konsideroj Zotin, edhe besoj se më ka shoqënu deri tash dhe do të vazhdojmë shoqënojnë në çdo pikë që unë kam arritë. E konsideroj si, nuk e di që mund të them, nuk e di si mund të shprehem më shumë. Si thuje një gjatë ashtu, me pëtë një majon. Po. Si vajza ime, si bile vajza ime është me madhë se të moshë. Më thuj diçka më të që, mi e për mund një. Unë s'kam pas fatin që të jem për shumë personi që të shkojnë në kishë ose në gjamë një dhe të lutet. Edhe, pamërësisht, leximeve të mëdhaja dhe raporteve të mira që kam me filozofinë. Po, më thuj dhe mu, që duhet kemë parasyshën të shi, që të jem edhe unë, që si puna jote? Qiko, në fakt, ashtë edhe me... Ashtë varë si të citanin shpirtin, oshta. Unë mund të thëmë ty, nuk ka gjo më të bukur dhe gjithmonë duhet me pas parësysht prioriteti kryesor që të menosh që gjithmonë që ose kërken s'kena me pas offer, që ose jeta ka me dhe një shuplok super të fort, gjithmonë ke me pas diken dhe është vetëm Zoti. Aja është prioriteti jem kryesor dhe me thonë, është familja normale, por familjen kush më krijoj? Vetëm ai. Dhe këtë mendoj që duhet me pas parësysht që ashtë shpresa jonë e fundit, dhe më thonë që ose ti, dhe më thonë një në pikën tonë e motë keqe, ose... A i është gjithmonë në afer, përse. A i gjithmonë në afer, por gjithmonë nuk duhet me pas nevoj për te, vetëm atëherë kur je shumë poshtë, duhet me falendru edhe kur... Je shumë lartë. Edhe kur qash do, edhe kur qash do mëngjes, duhet me falendru për ditën që ashtë do të dhajnë. A shiko si ma dhej një leksion edhe mu? Lumë, Klaudia, pa tjetër, edhe ajo futbolistja, edhe ajo sportivja, edhe ajo që ka marru shkollën, edhe ajo që ka marru masterin, edhe ajo ka edhe këtë kualitet, ose po themi, edhe këtë aftësi për ullje dhe lutje për para ati që i beson. Edhe me presidentin e më ofrë aty. Normal, pa tjetër. Po, aty. Mirë, Mal, kalim këtë tjetëra. Po, në thuj të që lidhjet që i keme me këto, shpikit e njëriut. Fakt, si kur thashtë më përparë, në fakt, në teknologjinë, unë se më rritë, dhe ti imaginash, kam shku në komptare, dhe më thoshin, a ke rritë social ti? Jo, s'kam rritë social. Po, si, se dhe me komuniku me ne, po, i thoshin, që me banë, nuk isha në fakt e le dhanë në kështo, nuk më pëlqeshin të farë me thanë dhejtën, për të shë janë një pjesë shumë rëndësishme, dhe në dhe shumë kohë, po flasë. Pa tjetër janë të rëndësishme. Po, sepse në allë gjithë gjatë që i bojmë, kena qef me... Demonstru, divëlgu, pa tjetër. Allë me një thonë të kujqë, që jam të bojmë, për shemë. Pa tjetër, normal. Edhe, në fakt, mund të konsideroj, si kur ato dukurit naturore që në nuk mund jetojmë, si ajeri, uj, edhe djeli. Normal. Shtë mund të konsideroj këta. Facebooku, Messengeri, dhe WhatsApp. Ka dhe tjera, po të më thonë këto kemi nxirë ne. Janë të lidhjet drejt për drejta me njerëzit. Normal. Dhe të nimojnë shumë dhe më thonë të komunikosh me tjërë, të marrësh mesaje pozitive, të dhe më thonë atë që ti arrinë, që ti e postonë, të marrësh edhe motivim për krahje që vazhdo sepse të lanë këtë shemull, dhe më thonë, në ushta, këse kam, dhe më thonë, kam edhe kuptuë diçka që me ndoshta me fotot e mija, ose me diçka një shkrim të emin, ose të i thonë vedit forca, mund të motivoj edhe dike tjetër. Edhe kja është, dhe më thonë, shërben për mirë dhe nërë të Instagramit, të Facebookut, dhe të Whatsappit, dhe më thonë, kanë gjithmonë atë një cep zemrës të eme, dhe i falenderoj shumë që janë pjesë e jemja, edhe që mund të themon për këta? I shohës nuk pëjna i myllin se po këtë. Kjo është kolaj ose foto e fundit, edhe ne kemi edhe 4-5 minutat e fundit. Zjo dhe vetë, kur bizeduam shumë prej tyre dhe formave, në ndryshime dhe me tjeret, i ke ndryshuar vetë. Ne thjesht pim kafe, unë fakt piva kafe, se piva, se piva aty e le,
Por ishte bisedë shumë e kançme, sepse po të leja që të zgjidhje të rimodeloje vetë emisionin, ashtu si shdoje ti. Pra, të fundit të deshe një fotografi pa, tanën, pa, një e qeshur si gjithmonë okay. dhe një pikë pyetje. Të shikej atë, e ke pas gjithmonë, po e ke si diskurs tanë. Te fotoja pa pikë pyetje, se aty jam, mund atë foto e kam zgjell, dhe më thanë, për vetë faktin se unë jam një vajzë e lumtën. Çdo gjë që un kam bën ka bën të lumtën edhe. Edhe lumtën qofsh. Kështu mund të falënderoj, edhe kështu mund ta personifikoj vetin si një person të qeshtan kohën. Normal. Buz qeshja mbyll tham çdo plag që mund të kesh, sepse normal si çdo person mund të kesh peripeci gjatë jetës, mund të kesh gënjime gjatë jetës, por në fund ditës kështu e gjej vetin unë. Normal, bilancin e ket mirë, pozitiv. Domethënë Dhe më thanë, gjithë gjatë që kam arritë, gjithë gjatë që unë e kam formu vedin, kështu du me kënë, gjithmonë e qeshën, por edhe më kanë dimu, dhe më thanë edhe jeta se si mund ka ardhë, normal familja e donë njerëzit që kam pas offer që unë kemë këtë busqeshje. Edhe i falenderoj për ata që ma kanë dhanë këtë busqeshje dhe vazhdoj ta moj këtë busqeshje. Normal. Kurse të ka jo pikë pyetja të, mund thamë është Klaudia e të ardhmes, se si unë e me nëjë vedi një ditë. Mm-hmm. Nuk mund të heku asë i gjatë që ata thash që thash për fotën e parë, du me kënë prep kështu, por mund të nërëshoj vetëm tek planet. Nështë ta mund të merrem edhe me diqka tjetër. Klaudia nuk dënë mu nëllë këto, mund të konsideroj ju fillimi Klaudia sa që kam arritë, sepse unë kam arritë nuk mund të që vetëm fillimi. Por këto që kam arrit mund t'jen një shtys shumë e male, që Klaudia ta shofin vetin një dit edhe shumë ma shumë sa ashtë kaq. Në fakt, armën të eme ma të kërësore mund t'qy këmulljen. Normal. Dhe më pëlqen shumë që t'i arrit gjonat, si dhe mos kur janë gjonat mira. Edhe shpresoj shumë që t'ja dal, edhe ato planet që unë kam t'i realizoj, t'bajt t'lumë të në edhe shumë krenar, personat e mi të familjen teme, edhe krej një familje shumë të mirë, të mësoj që jeta ka sfida, por gjithmonë keme dalë fitimtare, dhe nuk e di, nuk po thamë allë shumë plane si që kam, sepse nuk do të njështë thonë, Ondra në ti tjetë. Normal. Edhe të gjitha do t'i lesh, diqa do t'i lesh edhe për surprizë. Por, mund të thamë, shumë gjonat mira kanë më ardhë. Pa tjetër. Shpresoj, të bestu të zoti. Edhe, nështë e një mesaj që mund të mi ullon. Pa tjetër. Gjdo personi, dhe më thonë që mund të shofin vedin për momentin që nuk poja dali, nëse kanë dështu në diqka, mos dërzojnë asë një herë, vetëm vazhdojnë të ejtës për para, sepse do të shpërblehe një ditë. Ashtu thot edhe Gianni Morandi, thot, finke la campagna. Campagnelli është pjesa e vdekjes, por kur nuk e keni gjua të thot, do të me vazhdu deri në fund. Unë oso mile që la fa, është e vërtet, një nërmije, por ama asë njerë më dërzu. Se ja tera, në në shtishare maj, he? Kur jenë tokë mësu triqë, më nëho që të shosh. Mesajin edhe shumë mirë, pa tjetra e vajza, unë rëj që metës gjithmonë e vajza aty. Shumë falënderoj. Dhe mos ta heqësh kurrat vajzën e fillimit në atë fotografinë e fillimit nga as nga natyra, as nga zemra dhe as nga shpirti. Patjetër me besimet që ke dhe me aftësitë që ke, por njëkohësisht me butësinë, me mirësinë që ke, patjetër që do kesh edhe jetën e mirë, unë jam i sigurt. Ajo pikpyetja është vetëm se ne nuk e dimë ç'të ndodhin, por nuk ka pikpyetje fare për mua. Ti do ta kesh të ardhmën jashtëzakonisht mirë, Klaudia. E ke nis mirë dhe po vazhdon mirë dhe vazhdosh mirë. Unë turoj shumë për çfarë ke bërë, çfarë bën, dhe një kohësisht kam besim të jashtëzakonshëm që si në sport, ashtu edhe në profesion, po ashtu edhe në gjërat që do të dalin përpara për të realizuar, patjetër që të realizosh, se i je me të vërtetë një fëmijë i mirë, një vajzë shumë e mirë. Të falenderoj shumë edhe për emisionin sonte. Unë falenderoj ty shumë, shumë falenderoj ty edhe të urej tanë të mirë të jetë në familjes tonë. Falenderoj, Klaudia.
Mi ishte ande në televizion, mi ishte emisioni Flashback, ky ishte takimi me Claudia Rotanin, ose kapitenin e skuadrës Jubandanja, ju aptë premten tjetër, takim me një të ftuar tjetër. Natën e mirë.